Ju përshëndes të gjithëve nga Breaking në Top News. Unë jam Dafina Hysa, do të jemi në një transmetim të drejtë për drejtë deri në orën 20, duke u ndalur tek zhvillimet kryesore të ditës në vend, por në fakt edhe më gjerë. Lindja e mesme do të marrë një vëmendje të posaçme në emisionin e ditës së sotme. Gjatë orëve të fundit e gjithë vëmendja është kthyer tek Izraeli për mënyrën se si do të reagojë ndaj sulmit me dronë dhe raketat të Iranit. Perëndimi ndërkohë i ka bërë thirrje Izraelit për mos përshkallëzim të situatës. Mendoni me trup dhe jo me zemër, janë shprehur një sër zyrtarësh të lartë të Bashkimit Evropian. Ndërkohë Këshilli i Sigurimit të OKB-s është mbledhur në mënyrë urgjente pas sulmit iranian mbi Izraelin me mbi 300 raketa dhe dronë, të cilët u sprapsën me ndihmën e Shteteve të Bashkuara të Amerikës dhe aleatëve të tjerë. Sekretari i Përgjithshëm i OKB-s Guterres teksa dënoi sulmin, bëri thirrje për uljen e tensioneve, duke thënë se as rajoni i lindjes së mesme dhe as bota nuk mund të përballojnë një tjetër luftë. Irani në shenjë hakmarrje për sulmin e 1 prillit në ambasadën e tij në Damask në Siri, ku mbetën të vrarë dy nga këshilltarët e tij ushtarak dhe zyrtar të tjerë, nisi të shtunën në mbrëmje sulmin e pa precedent ajror me raketa dhe dron. Ne do të flasim për situatën më të fundit. Kam kënaqësinë të kemi në këto momente në një lidhje të drejtë për drejtë ambasadoren shqiptare në Izrael, zonjën Meri Kumbe. Zonja Kumbe, faleminderit që pranuat ftesën. Faleminderit, si jeni? Nuk di nëse ka një zhvillim të fundit, a ka vendosur Izraeli ti përgjigjet këti sulmi, apo ende është në diskutim? Jo, ende nuk kanë dalë, ai që quhet kabineti i luftës, ende nuk ka dalë me një, le të themi, përgjigje zyrtare, me një vendimarrje zyrtare, ose të paktën kjo ende nuk është bërë publike, pritshmëritë, sikurse dhe ju e thatë, për shkak të gjitha thirrjeve të partnerëve ndërkombëtar, të cilat kanë bërë thirrje për vetë përmbajtje, kanë bërë thirrje për të krijuar, për të shkruar drejt paqes dhe për të krijuar stabilitet në rajon. Kështu që pritshmërit janë që shteti i Izraelit, të paktën shpresojmë që do të mbetet në linjë me këtë qasje të gjithë botës tanimë dhe komunitetit ndërkombëtar. Por ende pritet një verdikt zyrtar i vendimit të tyre. Ndërkohë, si kanë përcjellë shqiptarët që jetojnë dhe punojnë në Izrael ngjarjet e fundit? Me thënë të drejtën qetë, këtu gjendja ka qenë qetë brenda vendit, pra në Izrael, në qytetet e mëdha nuk është ndjerë diçka konkrete, nuk ka pasur kufizime. Sot shkollat në orën 6 të mëngjesit janë rikthyer të hapura, pra konsiderohet komplet gjendje normale. Sigurisht 48 orë përpara sulmit, sikurse dhe ju jeni ndjeni pasi u bë shumë mediatike dhe pati jehon në të tërë botën, vendi u vendos në alert, pra ishin në vigjilencë të lartë. Qytetarët u udhëzuan në kohë reale nga strukturat vendore se si do të reagonin, se si duhet mbroheshin, cilat ishin udhëzimet e posaçme. Blen thuhet që kjo ka qenë një formë jashtëzakonisht kombinuar. Ne si ambasadë jemi kujdesur që shtetasve shqiptar që i kemi pasur turist ose për udhëtime pune në Izrael, t'ia u përcjellim këto informacione në kohë reale, pikërisht për t'i bërë të ndjehen disi më komod, pasi janë qytetarë të cilët nuk kanë eksperiencat të ngjashme dhe nuk dinë shpeshherë si të sillen. Sa i takon pasaj familjarëve në Shqipëri, padyshim që kanë qenë shumë të shqetësuar, dhe kanë qenë dhe ata në kontakt me ne shpesh herë, por besoj që tani gjendja është disi më qetë dhe të gjithë bashkë kemi disi kaluar momentin e vështirë që krijoi mbi të gjitha edhe ndalimi i fluturimeve për 7 orë për gjatë mbrëmjes, të cilët u zhvillua dhe sulmi. Ndalimet e fluturimeve në lindjen e mesme, kryesisht në Izrael dhe Jordani, çoroditën fluturimet ajrore dhe shumë qytetarë që do të udhtonin në atë periudhë, ju spostuan bileta, disa fluturime u anulluan, morën fluturime të reja, gjithsesi pjesa më e madhe e tyre janë larguar ditën e djeshme, sikur se parashikoi fillimisht për t'u larguar nga vendi. Po, dhe ne kemi përcjellë në fakt, në këtë moment që flasim, a ka shqiptar të tjerë që jetojnë atje, mund të jenë student, mund të kenë ardhur për të vizituar, për turizëm, që kërkojnë të kthehen dhe nuk kanë pasur ende mundësi, pra që kanë kërkuar asistencën për shtetin ambasadës? Kanë mbetur vetëm dy persona, të cilët kanë qenë pjesëmarrës së samitit të teknologjisë, janë mirë, janë të qetë tani më, kanë biletën për nesër, arritëm që të siguronim një biletë për nesër.
Besoj që nuk do të ketë surpriza, sepse kompani të cilat po fluturojnë, pra ato kompani që nuk anulluan, thjesht spësuan oraret, vazhdojnë tani më të jenë në funksionim normal. Por pa dyshim, soli tension të kushtarët. Zonja Kumbe, diskutojmë për shqiptarët e Shqipërisë, po ndërkohë shqiptarët të Kosovës, a ka në Izrael që përkërkojnë të kthehen? Po, nga kontaktet që kam pasur me kolegen time, e cila ambasadoren e Kosovës në Izrael, kemi që në fakt në përpjekjet koordinuara, ne të dy palët dhe Shqipëria dhe Kosova kemi ambasadat vogla, ndaj dhe koordinimi me disnesh shumë frytëdhënës dhe për më tepër që jemi shqiptarë pastaj, por në djenin time po, ka patur dhe ende po punohet nga ambasada e Kosovës për të sjell dhe pjesën e mbetur që janë aktualisht në Izrael. Mirë, zonja Kumbe, shumë faleminderit që ishit në këtë lidhje të drejtë për drejtë. Na vjen mirë që është zgjidhur edhe problemi që kishin disa turistë shqiptarë, por edhe në fakt përfaqësues të shoqatave të turizmit që gjendeshin atje për një aktivitet janë kthyer edhe po na përcillni që komuniteti shqiptar e ka kaluar pa probleme dhe gjithçka është kthyer në normalitet. Faleminderit dhe punë të mbar për ju. Faleminderit shumë. Gjithë mirë. Ndërkohë, në këto momente, do të shkojmë në një tjetër lidhje të drejtë për drejtë. Do të ndjekim në fakt është presidenti shqiptar Begajin me presidenten e Kosovës Vjosa Osmani. Do të shkojmë në këtë komunikim, në këto momente, pikërisht në një lidhje të drejtë për drejtë, po diskutohet në fakt mbi rrugtimin që ka bërë Kosova për antarësimin në Këshillin e Europës e ndjekim. Sikur se kolegët e tyre me shkoj. Sot, në forcën e sigurisë Kosovës, mund gjeni gra dhe vajza që punojnë gjitha sektorët dhe njësit e forcës sigurisë Kosovës. Pa marë parasysh, vështërsit e shërbimit apo gjinisë ushtarake. Bazuar në përvojën time 29 vjeqare, mendoj se përfaqësimi gjinisë femërore në sektorin e sigurisë, në këtë rast, ushtris është më se i domosdoshëm. Kur e mendojmë këtë që femrat përbëjnë gjysmën e popullsisë, pjesë kritike shoqërisë, prandaj edhe duhet të jetë pjesë kritike e paqërujtjes. Integrimi perspektivës gjinore në ushtri është thelpsor, sepse unë dhe orientimisht ndaj në një do të përmbam parimeve të drejtave të një rjuët të pranuara botërisht, sepse kur si burra ta shumë, ashtu edhe gratë përfshihen në proces. Mirë, kemi ndjekur në fakt një pjesë nga aktiviteti që po zhvillohet në Prishtinë, gratë që udhëheqin ndryshime në sektorin e sigurisë, është pjesëmarrës edhe presidenti shqiptar Bajram Begaj, po diskutohet në fakt edhe për rrugtimin që ka bërë Kosova drejt antarësimit në Këshillin e Europës, ka hedhur hapin e parë teksa në datë 18 prill, pritet një tjetër votim për të konfirmuar mbështetjen që ka marrë deri tani Kosova për të antarësuar me të drejtat të plota në Këshillin e Europës, pavarësisht nga ana tjetër përpjekjeve që po bën Serbia për të avonuar këtë proces, veçanërisht me situatën më të fundit të krijuar në veri, duke penguar në fakt qytetarët që janë me popullsia serbe në veri për të marrë pjesë pikërisht në zgjedhjet e 21 prillit, ku do të shkarkohen katër kryetarët për të zgjedhur katër kryetarët e rinj të komunave. Përmes listës serbe është vërë me dije që ata nuk do të jenë pjesëmarrës në këtë proces votimi, duke përsëritur në një farë mënyre skenarin e një viti më parë që e shoqëroi e pasoi me sanksione Kosovën nga faktori ndërkombëtar. Mirë, un kam kënaqësinë të kem në studio analistin Indrit Vogshi, mirëseerdhët në Breaking. Mirë se u gjej. Diskutuam në fakt me ambasadoren shqiptare në Izrael mbi situatën më të fundit, duket se Izraeli nuk ka marrë një vendim, kabineti luftës është i mbledhur prej orësh, teksa thirrjet e faktorit ndërkombëtar që nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës por edhe Bashkimi Evropian janë për të mos e përshkallëzuar situatën. Si mendoni ju se do të vijojë? Unë mendoj se nuk do ta përshkallëzojnë situatën, për shkak se vetë Izraeli nuk ka kapacitete për ta përshkallëzuar situatën i vetëm dhe pa mbështetje amerikane. Në momenti kur nuk ka mbështetje amerikane për ta përshkallëzuar situatën, mendoj se nuk do të përshkallëzohet, sepse
në fund edhe askush nuk ka interes që situata të përshkallëzohet, se cila palë dhe se cili shtetë, se cili kombë kanë interes për stabilitet në mënyrë që të vazhdoj tregtia, të vazhdojnë transakcionet, njerëzit shesin, blejnë dhe tjetojnë. Ndërkohë, gjatë ditës së sotme ambasadori iranian në OKB shprehur se Izraeli nuk duhet të kundërpërgjigjet, goditja jonë e dytë do të jetë më vendimtare. Pra është pikërisht në mbledhjen që Këshilli i Sigurimit e ka zhvilluar, e ka mbajtur në mënyrë urgjente. Izraeli do ta dinte se cila do të ishte hakmarrja jonë e dytë, ata e kuptojnë se ardhmja do të jetë më vendimtare, është shprehur gjatë ditës së sotme i cili është pikërisht Amir Saedi Ravani, i cili ka folur pas takimit urgjent në Këshillin e Sigurimit OKB-s, i cili është zhvilluar në New York. Pra bëhet fjalë për deklaratën që ka bërë ambasadori iranian në OKB gjatë ditës së sotme, teksa kabineti i luftës në Izrael është mbledhur, ka pasur diskutime të ndryshme, disa skenare bëhet me dije, ka ushtria se si mund të kundër përgjigjet Izraeli, me gjitha të, si që shime dhe në një lidhje para pak minutash me ambasadoren shqiptare në Izrael, Meri Kumbe, nuk është marrë ende një vendim se nëse do të ketë një kundër përgjigje dhe si do të jetë ajo. Do të kemi në këto momente në një komunikim edhe ekspertin për çështjen ndërkombëtare, zotin Platon Nesturi. Zotin Nesturi, përshëndetje, faleminderit që pranuat ftesën. Përshëndetje, faleminderit juaj. 48 orët e fundit, por edhe në këto momente që flasim, me gjithë vëmendja është kthyer tek mënyra se si mund të përgjigjet Izraeli pas sulmeve të Iranit. Si mendoni ju se do të vendos kabineti i luftës? Më tepër, tani po bëhet një thirrje për të krijuar një pauzë qetësie. Është shumë kollaj për të vijuar me përshkallëzimi cili realizonte në pasoja cilat ende nuk mund të imaginohen dot, për faktin sepse realisht duke që edhe tensioni aty është goxhe i madh. Nga ju që druhet më tepër nuk është vetëm çështja e një përplasi Iran dhe Izrael, por fakti që edhe faktor tjerë brenda këti rajoni mund të rikthehen problematikave të vjetra që mund të kenë me njëri tjetrin dhe padyshim që kjo mund të sillte një përshkallëzim jo vetëm i dy aktorëve kryesor që janë në rajon, por mund të kishte dhe konflikte tjera të shkëputura, të cilat në vetvete nuk do të bënin gjë tjetër, jo vetëm që do të ndiznin situatën, por dhe do të ndanin më theksëm edhe lojtarët kryesor botëror, të cilët do të duke mbajtur qëndrimin e njërë spalë apo tjetër në konflikte të tilla, padyshim që do të sillnin një përshkallëzim të mëtejshëm. Kemi kriza duke filluar jo vetëm me atë që tashmë është në Ukrainë, me konfliktin e deritanishëm që ka përfshirë prej muajsh grindjen e mesme, por kjo e shoqëruar qoftë me ato që quhen konfliktet më sporadike, pra në Jemen me grupin Huthi që godet të anije të ndryshme që shkojnë drejt Izraelit apo që mbështesin Izraelit, por mos harrojmë që ka dhe konflikte tjera, jo vetëm edhe në Azia, po dhe në vëndet tjera. Afrika ishte përshkruar prej muajsh të tërë në suazën e grushteve të shtetit apo të ndëryrje të rebelve, gjë që ka kryo një situatë destabilizimi edhe në të sektor. Pra, nuk duhet parë vetëm në një kuadër të ngusht, nëse ne do të shikojmë si shqiptar apo si europian në planin e ngusht, është fakti që duke qënë në aspektin ekonomik mund në ndikoj shumë, edhe një konflikt aty do të kishte problematik, si do mos ne pamë edhe me kanalin Suezit, i cili realisht të rriti shumë shpenzimet dhe prurjet, duke u detyruar të bijen rreth e qark Afrikës, jo më në kanalin Suezit, i gjë e cila patyshim që do të ketë problematika. Jemi afër zonës së luftës, dhe kjo natyrshëm na bën më të vëmendshëm. Gjithsesi,
Deri tani, si do ta vlerësonit ju përpjekjen që është bërë nga faktori ndërkombëtar, diskutojmë nga bashkësia ndërkombëtare, apo mbi të gjitha edhe raportin e fuqive të mëdha, Shtetet e Bashkuara të Amerikës, Rusia, ndërkohë që unë sa po citova në nisje të bisedës me ju edhe një kërcënim që ka bërë ambasadori Irianian, teksa është mbajtur edhe mbledhja e urgjente e Këshillit të Sigurimit në OKB. Pra, ai ka theksuar se goditja jone dytë do tjetë vendimtare dhe Izraeli e dikta. Patës që të dyja palët nuk janë kufime njëra tjetën, gjë që mund të nxiste një konflikt i cili mund të ishte të përmasave shumë më të mëdha. Dhe kjo padyshim që tensioni është në ajë, sepse janë të dyja vendet që janë fuqit më të mëdha ushtarake në rajon. Dhe kjo është e kuptueshme që pavarësisht se nuk janë kufi direkt me njëri tjetrin, kanë potencial ushtarake për të goditur dhe për të krijuar dëm me njëra tjetrës. Ajo çfarë përbën më tepër problematik është që në këtë situatë duket që kemi pozicionim të ndryshëm të faktorëve të fuqishëm ndërkombëtar. Pra, kemi Shtetet Bashkuara që për hir të traditës vet, politikës vet jashtme, angazhimit tyre ndaj Izraelit do të mbajnë gjithmonë këtë angazhim dhe mbështetjet të madhe ndaj sovranitetit dhe kompaksisë ndaj agresorëve, ndaj që nuk është hera e parë që ka ndodhur pra ndaj Izraelit, por duket që kemi pozicionim tjetër dhe shumë të ashpër edhe të Shtetit Rusisë, e cila tashmë i kërkon në Shtetet Bashkuara të Amerikës të mos ndërhyjë në konflikt. Pra, kemi të bëjmë pikërisht me treguesin e forcës edhe nga ana tjetër. Po ashtu unë e thash, edhe Kina është një nga lojtarët e cila pa dyshim se nuk është deklaruar, në vetvete ka investuar goxha në lindjen e mesme, sidomos në infrastrukturë, ka ndërhyrë shumë në vendet e Afrikës, ku ka mbështetur edhe rebelimet, apo do më tonë lëvizjet kërëngritëse që kanë destabilizuar shtetet veçanta. Pra, në gjithë këtë qertull, pa dyshim që ndërthurën në interesat e shumë aktorëve tjerë. Këtu pasaj është Evropa, Britania Madhe, Franca, por edhe Turqia, edhe Arabia Saudite apo vendet tjera që janë aty rrotull në rajon, padyshim që kanë e shohin me shqetësim dhe do të duhet të pozicionoheshin. Fakti që Irani kërkon të luajë me vektorin fetar, kjo është një element goxha i rrezikshëm me cila padyshim që mund të tresin në kaos opinion publik të vendeve të lindjes mesme, pavarësisht qëndrimeve që mund të kenë qeveritë e tyre përkatëse. Dhe kjo mund të sjellë destabilizime të veçanta në shtetet ndryshëm, ku qeveritë kanë një qasje komplet tjetër ndaj problematikës së konfliktit, por në turistin e opinionit publik mund të sjellë destabilizime të mëtejshme. Pra, është një situatë jo vetëm që nuk është e qartë, por që nuk i dihet se kur mund të shkojë ky përshkallëzimi nga një konflikt i kësaj natyre. Dhe ndërkohë do të ketë një ndikim të drejtë për drejtë edhe në raportin mes Izraelit edhe Palestinës asaj çka po ndodh në rripin e Gazës që nga tetori i vitit të shkuar. Kemi parasysh që edhe nga Shtetet e Bashkuara ka pasur një trysni dhe ndaj Izraelit, ashtu edhe ndaj Hamasit në rripin e Gazës për të pranuar një paqe gjashtëjavore, gjë e cila mund të ulë të pak tensionet dhe për të krijuar një lloj frymarrje në cilën mund të luajë një rolin e vet diplomacia. Në kushtet e luftës diplomacia padyshim e ka më të vështirë të operoj, aq më tepër që mund ndodhin papritura nga një rrecas në tjetrën. Ndaj ajo çfarë kërkohet edhe Këshilli i Sigurimit këtë duket që po avancon me qëndrimin e vet,
për të krijuar të paktën një moment të kthjellësie, sepse rreziku është goxha potencial dhe mund të çojë në përshkallëzim të paktyshëm dhe shumë të rrezikshëm për jo vetëm për rajonin, por shumë gjërë. Mirë, e lëm pas për të rikthyer edhe në orët e mëpashme të emisionit të situatës më të fundit në linjen e mesme, nëse do të ketë një reagim apo jo nga ana e Izraelit, çfarë vendimi do të marrë kabineti i luftës. Do të ndalemi tek zhvillimet kryesore politike gjatë ditës së sotme. Grupi i dialogut ka miratuar planin e punës për reformën zgjedhore, duke zbuluar kështu edhe afatin e dorëzimit të projekt ligjit në kuvent. Bëhet fjalë se pritet që të jetë data një korrik kur 6 antarët në këtë komision apo në këtë grup të posaçëm nën komisionin e ligjeve, 3 nga majoranca dhe 3 nga rithemelimi, do të kenë gati ndryshimet për zgjedhjet e ardhshme të vitit 2025. Cilat janë pritshmëritë tuaja nga ky grup dialogu dhe punimet e tyre, produkti që do të kenë deri në ver gati për zgjedhjet e ardhshme? Grupi dialogut ka disa tema dhe disa ligje të cilat do duhet t'i kalojë. Dhe besoj që janë dakordsuar paraprakisht për t'i kaluar ato tema dhe për të mos i mbajtur të fjetura disa ligje dhe disa punë të domosdoshme, të cilat duhen bërë, pra janë të detyrueshme për t'u bërë, specifikisht ligjet për organet e reja të drejtësisë, përfshi gjykatën kushtetuese, shkollën e magjistraturës dhe kërkesat për ndryshime ligjore, të cilat janë paraqitur nga organet e reja të reformës në drejtësi, duke adresuar aty shqetësimet dhe pengesat që kanë hasur gjatë të ushtrimit të detyrës. Besoj që është normale dhe do të vazhdoj në normalitet për temat mbi cilat janë dakordsuar. Nuk pritet ndonjë surprizë në këtë grupin e dialogut. Po, sa i përket, zotin Nesturi, ndryshimeve të mundshme që mund vinë, që janë propozuar nga partitë e vogla, nga Partia Demokratike Zyrtare, kemi tashmë dy vendime gjykatës kushtetuese sa i takon Hersit, por edhe votës e emigrantëve, ju si mendoni, çfarë do të prodhoi, çfarë produkti do të ketë në fund ky grup dialogu? Së pari, të dyja grupimet më tepër përshohin për interesat e tyre, se sa për propozimet e tjera. Aq më tepër unë mendoj që tani janë duke testuar njëra tjetrën, se deri ku mund të cedoj pala tjetër për sa i përket propozimeve që mund të bëhen. Dhe në këtë kuadër kuptohet që mund të ketë edhe propozime të cilat edhe vetë pala propozuese kuptojnë që nuk mund të shkojë deri aty, por gjithsesi e tenton më tepër për të ushtruar trysnin dhe presionin e vet ndaj kundërshtarit. Gjithsesi në të gjitha rastet do të shkohet drejt kolaudimit qëndrimeve përbashkëta, duket se të dyja palët nuk e se i ndajnë shumë problematika në gjetjen e konsensusit për ata çfarë duhet të arrijë. Në fakt, mbetet për të parë se çfarë propozimesh konkrete do të vinë nga rithemelimi, sepse eksponentë të majorancës janë shprehur se edhe me këtë kod mund të shkojnë pa problem në zgjedhjet e ardhshme. Pra, ne kishim paktën ajo që u bë qartë sot, që ishte për çështjen e koalicionit. Dhe që Partia Socialiste, pra kryetari i grupit zoti Damian Gjiknuri, u shpreh që ky është një gjë e tekaluar dhe e shkuar dhe duke hapur rrugën për propozime të reja, por jo për të rikthyer një formula apo një procedurë e cila i ka qenë e kaluar. Prandaj po them që të dyja palët duket se më tepër po testojnë njëra tjetrën se sa mund të cedoj apo sa mund të pranoj pala kundërshtare, por nga ana tjetër mendoj që të dyja palët, pavarësisht se nga ana e rithemelimit nuk kemi të qartë një platformë se çfarë, si e shikojnë ata, apo çfarë duhet të rregulluar apo ndryshuar në ligjin për reformën zgjedhore që do të bien dakord dy palët, kam përshtypjen se nuk ndryshojnë shumë nga qëndrimi aktual në cilin është partia socialiste. Mund të ketë debatet cilat kanë bëjë me çështjen e mënyrës se si do të përpunohen, sidomos çështjen e komisioneve, të komisionerve,
çështja si do t'i rregullohen me ligj aspektet që duhet i marri përsipër Komisioni Qendror Zgjedhjeve, kemi të bëjmë element që ajo çfarë kërkohet është që të hiqen komisionerët politik, por të vendosin komisioner nga po, depolitizimi i administratës zgjedhore. Po. Ky mendoj që mund të jetë aspekti më i madh i debatit që mund të zhvillohet. Po ashtu përse i përket reformë për sa i përket votës së emigrantëve. Pra dy vendimet e gjykatës kushtetuese, Hersi dhe vota e emigrantëve. Shiko, ai në të gjitha aspektet mund gjendet një formulë e ndërmjetme, sepse realisht jemi shumë brapa dhe me adresimin e emigrantëve tanë jashtë vendit. Ky është një problem i cili pavarësisht se ministria e jashtme ka tentuar të bëjë një regjistër të vendbanimeve të tyre me adresën sakt, kjo ende ka pasë shumë problematik, në pasi dhe vetë opozita ka qenë shumë skeptike lidhur me këtë mas, duke gjykuar apo duke menduar sepse se ambasadat mund të jenë vatra nga cila mund të kishte deformim të rezultatit. Kështu që me sa duket do të shkojë ke formula e dërgimit të votës me post, por që me gjitha kjo nuk mendoj se do tjetë në një sasi e madhe që të ndikoj fuqishëm në rezultatin e zgjedhjes. Mirë, në këtë momente, po, do të avjojmë bisedon pas pak, do të shkojmë në një lidhje të drejtë për drejtë, ka vijuar punimet, në fakt i ka nisur rreth orës 17, Komisioni Hetimor për trajtimin e të dhënave të sistemit TIMS, kujtojmë që në mbledhjet e shkuara ka pasur mjaft debate dhe përplasje mes deputetëve, përfaqësuesve të mazhorancës dhe opozitës, e ndjekim. E përdor këtë gjë si një platformë për të qenë një showman politik. Nuk është kjo. E thot ligji nga fillimi deri në fund. Ndaj, po i bëj këtë deklarat. Nëse juve do të vazhdoni ende dhe do të deklaroni me forcë, duke mbajtur mikrofonin dhe duke e shpërndar kohën e diskutimeve në mënyrë të padrejtë, duke asgjësuar të drejtën tonë të votës, duke votuar në mënyrë të njëanshme, neve do të detyrohemi që seanca të kthehet, kjo mbledhje të kthehet normalitet, do kërkojmë që ju të qetësoheni një çik, sepse sa herë që merrni mikrofonin tani më vjen keq. Ju lutem me çet, kolegu Dogjani, mos më ndryshoj. Unë ju dëgjova, ju kam dëgjuar me vëmendje nga disa herë. I nderuar koleg Dogjani, ky ligj, meqense ju bëni dhe avokatin, dhe i nderuar koleg Dogjani, ky ligj nuk na çon në gjykatë kushtetuese. Jemi në një transmitim të drejtë për drejtë të breaking, do të vijmë flasim për zhvillimet kryesore politike. Me mua në studio është analisti Indrit Vogshi, ndërsa në lidhje të drejtë për drejtë kemi një tjetër analist, zotin Platon Nesturi. Diskutuam në fakt edhe për mbledhjen e sotme të komisionit, të grupit të dialogut, sa i takon edhe reformës zgjedhore, çfarë ndryshime do të ketë në shmiratuar kalendari deri në një korrik për të bëhen ndryshimet e mundshme, por diskutuam nëse do të preken çështje thelbësore apo do të ketë vetëm me të kodit aktual zgjedhor, në fakt ka një sër kërkesa që vijnë nga partitë kryesisht të vogla, por të cilat shprehen skeptike se do të ketë ndryshime vërtet të rëndësishme dhe thelbësore për të pasur një rezultat sa më të pranuar, të gjithë pranuar nga palët. Ndërkohë gjatë ditës së sotme është mbledhur edhe konferenca e kryetarëve, është shoqëruar edhe kjo e fundit me debate dhe përplasje. Kreu grupit parlamentar Bardhi ka kërkuar një mocion debati në lidhje me çështjen e Xhibrakës e në fakt kjo është rrëzuar nga mazhoranca socialiste. Kryu i grupit parlamentar socialist Çuçi tha se nuk e mbështesin kërkesën e opozitës për mocion me debat, sipas tij çështjet për të cilat është kërkuar janë ezauruar nga gjyqësori. Si e shihni ju qëndrimin, qoftë kërkesën që vjen nga Partia Demokratike Rithemelimi, por edhe qëndrimin e Partisë Socialiste? Kërkesa është shumë normale. Opozita kërkon mocion me debat, sepse mocioni është një ndër mekanizmat që opozita ka për të kontroluar dhe për të mbajtur përgjegjësi qeverisjen. Ky është parim klasik në secilin vend që ka parlament dhe parlamentarizëm.
Nga ana tjetër, mos pranimi i kërkesës për mocion nga ana e Partisë Socialiste është një arrogancë e egër nga ana e Edi Ramës kundrejt opozitës dhe kundrejt parimeve të shtetit dhe të parlamentarizmit. Nuk është hera e parë në pak ditë që shfaqet kjo, sepse Edi Rama refuzoi ta lejonte të gjykojë mandati i zonjës Olta Gjaçka. Refuzoi me parlament, duke përdorur dhunën parlamentare, dhunën e kartonit, nuk pati dëshirë dhe vullnet politik për ta lejuar deputetën e tij të gjykohej nga gjykata kushtetuese. Dhe pyetja e njerëzve është pse Edi Rama nuk e lejon deputetën e tij që të shkojë dhe gjykohet nga gjykata kushtetuese? Do të thotë që ka frikë nga gjykata kushtetuese. Edhe në rastin e fjalë, mospranimi i mocionit dhe i kërkesës për mocion që ka bërë opozita, është frikë për të përballur në parlament. Frikë për ta kthyer këtë në një debat parlamentar ku njerëzit të shikojnë argumentet e secilës palë. Dhe kjo arrogancë e egër e zotit Rama kundrejt opozitës është sigurisht të prej sigurisë dhe prepotencës që jep pushteti dhe mandati i tretë dhe prej nuhatjes se opozita nuk i ka punët mirë dhe nuk është e konsoliduar për ta kërcënuar drejt për drejt tek pushteti. Dhe opozita duhet ta lexojë këtë dhe mendoj se duhet të organizohet për të qenë e fortë dhe për t'i ushtruar Edi Ramës një trysni më të fortë dhe më solide, në mënyrë që të kemi dhe parlament dhe parlamentarizëm, sepse me një opozitë fort përballë, edhe Edi Rama duhet ketë më të vështirë për të qenë kaq arrogant, kaq i dhunshëm dhe kaq prepotent, jo kundrejt opozitës, jo kundrejt personave, por kundrejt qytetërimit politik. E shihni ju opozitën më të fortë pas ndërprerjes së aksionit opozitar disa muajve në kuvent, protestat të vazhdueshme, mos lejim të funksionimit normal si të komisioneve ashtu edhe seancave kuvendore? Unë e shoh më të fortë për një arsye. Parlamenti dhe parlamentarizmi është mundësia e opozitës për të shprehur, është mundësia e deputetëve për të folur për problemet dhe problematikat e zonave për nga vinë dhe ku janë zgjedhur, pra është instrument për opozitën dhe në funksion të opozitës. Bllokimi i parlamentit nuk ka qenë në interes të opozitës. Jemi të vërtetë, Edi Rama mund të ta ushtrojë pushtetin e tij edhe pa parlament, vetëm nga zyrat e qeverisë. Por opozita bëri gabim që e bllokoi parlamentin, duhet që ta kishte shfrytzuar parlamentin për të shkëlqyer dhe për të bërë e pëlqyeshme tek njerëzit dhe nga njerëzit, por megjithatë ka bërë mirë që në këtë rikthim po e shfrytzon siç duhet? Mendoj se po përdor ato mekanizma dhe ato mjetet që i jep parlamenti. Duket sikur nuk po përfiton gjë, sepse nga ana tjetër kemi Edi Ramën, i cili është agresiv dhe i dhunshëm, jo kundrejt opozitës, por kundrejt parimeve klasike të parlamentarizmit. Pra pyetja që mund t'i bëjë Edi Ramës në këtë rast është kush je ti që nuk lejon mandatin e deputetit të shkojë për gjykim në gjykatën kushtetuese? Kush je ti që hedh poshtë kërkesat e opozitës për mocion, kur mocionin e parashikon kushtetuta, gjykimin e mandatit e parashikon kushtetuta. Mendoj si është një sjellje ekstraligjore nga ana e zotit Rama, prandaj duket dhe opozita e dobët dhe e kufizuar. Por mendoj si ka mundësit parlamentare për të ngritur dhe për të bërë e pëlqyeshme për njerëzve. Zotin Nesuri, ndalemi së pari tek zhvillimi, rëzimi kërkesës për mocion me debat sa i përket të Xhibrakës, qëndrimet e të dyja palëve, opozita pretendon se është e drejtë e saj që të kërkojë një mocion me debate nga ana tjetër edhe kundër përgjigje apo qëndrimi socialistëve e konsideron një çështje të ezauruar në raport me gjyqësorin dhe ndaj nuk ka nevojë për një proces të tillë. Për ju, ne duhet kuptojmë atëherë kur ka një vlerë vërtet një debat me atë çfarë për të prodhuar të paktën themi shantazh politik. Dhe mua më duk tamam si shantazh politik dhe unë këtë ja thash dhe zotit Barit drejtën e ty, kur realisht më duk tamam si ai modeli i vjetër i politikës, ndërkohë që ai mendoja se do ishte modeli i ri saj, pra një politikan i ri, ku gjatë gjithë 30 viteve ne kemi parë vetëm për baltosje ndaj njëri tjetrit, ku në parlament të janë dhënë lloj-lloj akuzash, por se në vetvete nuk për diçka që nuk ka një element të ri, kur nuk ka asnjë gjë të shtuar nga zoti Bardhi, dhe nga ana tjetër kemi të bëjmë as me kërkesë, as me kallëzim, por kemi thjesht një kërkesë ku i sugjeron spakut se çfarë duhet të jetojë, dhe kërkesat i mund t'i bëhen zonjës Lindita Nikola për rendin e ditës, por jo spaku se çfarë duhet të jetojë spaku.
kjo më duket më tepër një lloj skeme thjesht për t'u evitetuar, për të prodhuar diçka ku nuk ka, dhe kjo është më e keqja, dhe kjo është i temi shumë më i keq që mund t'i apo opozita. Pse e them këtë gjë? E them këtë gjë sepse realisht pas një disa muaj në të cilën u hum një kohë shumë e vyer e kësaj opozite për të bërë politik, sepse tashmë ka një muaj që kanë hyrë tamam në parlament dhe po prodhohet paktën politik. Por gjatë sa kohë opozita doli me humbje jo vetëm sepse nuk shfrytëzoi situatën, por sepse majoranca arriti të ndryshoj edhe këto ligjin për komisionet zgjedhore, edhe rregulloren e brendshme, që janë dy element të fuqishëm mbi të cilën mund të bëj lufta brenda parlamentit, betejë politike. Pra, që një këtë kuadër, majoranca sot me këto copë zë opozite, ka të themi ka atë shansin e vet, pra komoditetin për të zgjedhur partner. Pra kemi dy pjesë të rëndësishme të opozitës, më tepër luftën ka me njëra tjetrën dhe kjo majorancë ka tashmë mund të konsiderojë një luftë e mbaruar, është legjitimuar rifemelimi me zotin Berisha apo jo? Këtë nuk e di mende, sepse betejë duket se do të vazhdojë. Në tryezën e çështjeve të mëdha është rithemelimi dhe jo Partia Demokratike Zyrtare përkundër situatës që ishte në Komisionin e Posaçëm të Reformës Zgjedhore. Gjën politike është evolim. Unë kam përshtypjen që pjesa e PD Zyrtare nuk arriti të kap momentin e vetë për të qenë protagoniste. Pra nuk luajti mirë për faktin sepse ishte pjesë e Komisionit të Reformës Zgjedhore, gjithë cilën ata nuk e luajtën. Por përkundrazi humbën kohë, ndërkohë që në politikë edhe merr edhe jep. Kështu që në këtë kuadër, duke mos pasur një kontinuitet në politikën që po ndiqnin, kjo e bëri majorancën që të kthehej timon dhe të i drejtohet pjesës tjetër. Aq më tepër që me numrat që ka temi rithemelimi mund të bëjnë ndryshime të tjera në kushtetut, të cilat më duket se do të jem pjesë e një marrëveshje e cila ende nuk është bërë publike. Shikoni, ju se u përmend çfarë. Pra, ndryshime që do t'i lëvërdisin të mëdhenjve apo jo? Shim. Ju thatë më përpara lidhur me propozimet që kanë ardhur nga partitë e vogla. Në qoftë se shikoni, duket që nuk ka asnjë funksion nga të gjitha palët të atyre që quhen tryezët partive opozitare, konfederata opozitare apo çfarë emri ti vëm tjetër, sepse gjithë loja është përqendruar ke dy aktorë dhe askund më tepër. Kështu që gjithçka që do të shikojmë, duke se do jetë në një kohezion të përbashkët në përputhje dhe me interesat e këtyre produkteve të reja politike. Pse them produkteve të reja? Sepse shikoj që nga ana e opozitës, më tepër se sa partia, ka vlerë më tepër themi e ardhmja politike e gjithë së cili që bën pjesë në të. Kam përshtypjen që shumë nga faktorët apo deputetet aktual që po luajnë edhe në termat zgjedhor, do të luajnë pikërisht për të përfituar vetë për të siguruar mandatin e tyre. Dhe në këtë kuadër duket që majoranca do luajë me qetësi dhe me një komoditet të theksëm. Kjo është për të ardhur. Shikon, ju përmendët pak më përpara se u përmend pak po, edhe ka një replik zoti Vokshi. Jo, dakord. Unë bëdesa të thosja për zonjën Xhaçka që parë. Po, do të kalojmë te zonja Xhaçka pas pak. Vokshi. Unë kam vetëm diçka. Në qoftë se themi që Edi Rama në mungesë të opozitës në parlament i ndryshoi ligjet për komisionet dhe ndryshoi rregulloren, mendoj se duhet merremi me Edi Ramën se ka hyrë një kulturë këtu në Shqipëri ku gjykohet opozita dhe të jepet përshtypja sikur opozita po e qeveris këtë vend keq. Të jepet përshtypja sikur opozita ja kanë ngritur taksat profesionistëve të lirë me 28 milion euro. Të jepet përshtypja sikur 60% e buxhetit, sipas shkrimit të monitorit, që shkon për rrogat e administratës e ngri ka opozita. Pra ne duhet kemi si fokus qeverinë.
çfarë po bën qeveria dhe jo vetëm ne për arsyet tonat dhe për motivet tonat, por në çdo shoqëri demokratike kur flitet për demokraci, flitet për ndërtuar disa mekanizma për ta mbajtur përgjegjësë qeverinë, jo për të mbajtur përgjegjësë opozitën. Opozita padyshim merret në skaner, sepse janë njerëz të cilët pretendojnë të qeverisin në zyrat e shtetit dhe të menaxhojnë paratë. Por ne kemi humbur fokusin dhe nuk merremi me qeverinë, por merremi sa gabime bën opozita në raport me qeverinë. Pra nuk merremi me hajdutin që vjedh, por sa gabime bën Roja në aksionin e tij për kapjen e hajdutit. Këtë kisha. Zoti Nesturi, po. Por jo. Çiko, konstatimi mund të qëndrojë, por unë do të theksoja diçka tjetër. Në rast se kemi një opozitë e cila nga zgjedhje në zgjedhje del gjithmonë më dobët, kjo dëshmon që spari jo vetëm që nuk po bën detyrën e vet, por se është pjesë e një problemi të madh. Edhe problemi i madh është ndaj qytetarëve, nuk është problemi çfarë ndodh brenda sallës së parlamentit. Dhe ky është çështja e cila është realisht më problematike. Se dua ta lidh me edhe me aspektin tjetër. Ne sot po themi për spakun, për goditjet që po bën, për korrupsionin e tjerë. Por ne harrojmë si qytetar që spaku të kemi turistin tonë, jo vetëm ndaj spakut për të goditur këtë fenomen, por dhe ndaj forcave politike, majtas, djathas, në gjitha format që janë, që përbën spektrin politik dhe që na përfaqësojnë ne në parlament e kudo, që të ndryshojnë dhe ata modelin e tyre të përfaqësimit. Sepse o është pavësia, o është makutëria, o është diçka tjetër. Pra, duhet ndryshuar ky model. Pra, ndaj po them, kur këtë rol nuk e luan dot as opozita, kur veda jo është përfaqësuar me një model të vjetër, edhe politikanë të rinë të saj, janë infektuar nga ky model i vjetër, atëherë nuk shpreson dot asgjë. Dhe pra ndaj po them që nëse bën gafa politike, ti vërtet mund ta rregullosh nesër, por nëse ti i thellon me këtë lloj modeli, të cilin ti nuk i përgjigjesh interesave të shoqërisë shqiptare, që e cila ka evoluar për fat mirë, themi, për hir të vërtetës, atëre bëj dëmi është dyfish. Pra nuk ka të bëjë thjesht se un po mbaj anën e majorancës për goditur opozitën. Por sepse këto gjitha duhet të jenë në unison, siç bëhet për ata që diskutojnë. Opozita është një situatë të tillë, po nga ana tjetër, majoranca, zoti Nesturi, si po qaset ndaj drejtësisë dhe ndalemi specifikisht tek qëndrimi që mbajtën në kuvent për mandatin e zonjës Gjatçka, për ta interpretuar apo jo dhe për të marrë një vendim përfundimtar gjykata kushtetuese. Unë kam thënë këtë gjë, realisht po paguan një kosto politike majoranca. Por ajo që më bëri përshtypje ishte një fakt tjetër nga i cili realisht u befasova. Sepse duke si kur Zoti Bardhi në momentin e parë doli dhe tha që këtu ka, kjo është dënim me vdekje i drejtësisë së re e tjerë e tjerë. Nga ana tjetër, del dhe thotë që ne nuk do të qojmë në kushtetuse. Në moment që ti thua që unë nuk e qojmë në kushtetuse dhe blokon gjithë dhe primet e tjera, atër këtu bje erë. Bjerë si një lloj marrëveshje. Atëherë e marrim hap pas hapi. Gjykata kushtetuese vendosi rreth më se një vit më parë që kuvendi do duhet i drejtohet për ta shqyrtuar kjo e fundit pikërisht çështjen e mandatit. Kuvendi në këtë rast del mbi kushtetuesen duke mos e marrë një vendim të tillë. Atëherë çdo drejtim që mund të bëjë opozita apo xhopal tjetër në kushtetuese, rrjedhimisht mund të ketë sërish qasje të tillë majoranca socialiste. Çfarë efekti do të kishte? Kush do të përfitonte? Kush do ndjente produktin? Atëherë, ose ju nuk e keni qartë këtë dhe... Pa diskutim që e kemi të qartë, zotin Nesturi, nëse ju keni një qasje ndryshe, mund të bëni ju më të qartë. Atëherë, nuk e blokon do të askush gjykatën kushtetuse. Absolutisht askush. Gjykata kushtetuse ka kërkuar vetëm kaqë, që vendimin masiv në ju. Dhe pikërisht vendimin nuk ja qonë majoranca socialiste, e rëzon në blok me 72 vota kunder. Por nuk është e mbyllur rruga për ta gjykuar dhe për të marrë vendim gjykata kushtetuese. Sepse ajo a është kjo një sfidë që i bën majoranca kushtetueses? Jo, ata thonë majoranca brenda logjikës vet, thotë ne nuk shohim konflikt interesi, vetëm kaq. Por
gjykata kushtetuese mund të marrë shqyrtim çdo lloj votimi të parlamentit. Ose ajo që i vë vulën gjithçka. Nëse shikon që ka një shkelje apo një keq interpretim, mund ta bëj vet ose nëpërmjet një grupi të caktuar deputetësh. Pa diskutim, por më lejoni t'ju kujtoj zotin Esturi ju dhe teleshikuesve që në dy raste kryetaria e gjykatës kushtetuese ka dalë në konferencë dhe është shprehur pikërisht për këtë çështje dhe mund të konsiderohet një rast i paprecedent në Shqipëri. Apo më kuptoni sa po thënë? Ne po flasim për faktin, në momentin që kemi një vendim ku parlamenti ka thënë që ne nuk shohim konflikt interesi, majorancë. Ndërkohë, pala tjetër. A i takon ku vendit që ta vendos këtë, apo i takon kushtetueses që ta shqyrtoj dhe të marrë një vendim? Apo merr ku vendi në rastin konkret atributet e gjykatës kushtetuese për të bërë interpretime të këtij lloji? Dgjoj. Tani, unë po mam kuptoni. Pra, në çfarë pjesë të legjislacionit i atribohet kuvendit një interpretim i tillë, zoti Nesturi, që të shqyrtojë nëse është apo jo në konflikt në raport me ligjin, me kushtetutën? Nuk imponon dot askush gjykatës kushtetuese se si të marrë vendimet e saj, pavarësisht vendimeve të parlamentit. Nëse ka iniciativë për ta çuar më tutje, mund ta çojmë më tutje. Të po them. Po, zoti Vokshi, po. Unë shikoj tjetër gjë, që zoti Bardhi, me njërë pasaj, tha që ne nuk e qëmë kushtetuese, pavarësisht se filloj të deklaron të këtë gjë. Dhe të nesër me... Diskutojmë për faktin, pasaj qëmë të gjurëmët. Në Vokshi? Edhe fundit fare. Po. E fundit fare. Të nesër me çuditërisht diskutoj çështja e Saljanit, mandati ti, dhe dënimi që mund të merrte, e cili është shtyrë. Zotin Esturi, kur diskutojmë për çështje të rëndësishme, nuk besoj se interesi është vetëm i një segmenti të opozitës. Diskutojmë për respektimin e kushtetutës, është interesi të gjithë shqiptarëve, jo i një segmenti të caktuar politik. Po, më lejoni ti marr një koment të zotit Vokshi. Një sekond. Tu nuk kemi të bëjmë me zotin Gazmend Bardhi dhe as me Saljani, një sekond. Ktu kemi të bëjmë me vullnetin e Edi Ramës për të quar ose për të mos e quar mandatin e zonjës Gjaçka në gjykatën kushtetuese. Nuk kemi të bëjmë as me fshehjen pas procedurave. Gjykata kushtetuese ju ka thënë që parlamenti duhet të qoj në gjykatën kushtetuese kërkesën për gjykimin e mandatit dhe ata ta gjykojnë. Këtu kemi rast të pa precedent dhe mund themi atentat nga ndaj kushtetutës nga Edi Rama, sepse e ka futur ligjin dhe shtetin në një situatë të paparashikuar, sepse është e paparashikuar kudo që të jepet një vendim i gjykatës kushtetuese dhe majoranca qeveria të mos pranoj të zbatoj vendimin. Ata të cilët kanë konceptuar sistemin politik dhe kushtetues nuk e kanë menduar kur. E kanë konceptuar duke marë si të mirëqenë që liderët e shtetit janë relativisht të përgjegjshëm dhe nuk kanë pasur në mendje se në parlamentin e Shqipërisë do të kishte pas 100 vjetësh një Edi Rama i cili nuk pranon në mënyrë të dhunshme të zbatoj vendimet e gjykatës kushtetuese. Këtu s'po flasim as për procedura, as kush është Gazmend Bardhi, as kush është Saljani, këtu po flasim pse Partia Socialiste dhe Edi Rama nuk kanë vullnet politik për ta çuar mandatin e Olta Gjaçkës në gjykatën kushtetuese. Pse këta nuk duan që mandati i Gjaçkës të gjykohet? Asnjë problem nuk do kishte një majorancë e rregullt nëse mandati do shkonte në gjykatën kushtetuese dhe do të gjykohej. Edi Rama në këtë rast ka konsumuar pengim të drejtësisë. Atë për të cilën akuzojnë zotin Berisha amerikanët tek non grata si pengues të drejtësisë, po e bën politikisht Edi Rama, duke u bërë pengues i drejtësisë në rastin e gjykimit mandatit të Olta Gjaçkës, duke mos lejuar që mandati të shkojë atje dhe gjykohet. Pse? Sepse kemi edhe në rastin tjetër diçka të paprecedent. Është qeveria Edi Ramës, tryeza e qeverisë, ligji për investime strategjike i Edi Ramës, përmes të cilit merr pronë deputeti Edi Ramës, burri i ministrës së Edi Ramës. Pra, një komplot i ngushtë financiar i këtyre klaneve të Partisë Socialiste që duke përdorur mekanizmat e shtetit i japin pronë njëri tjetrit. Dhe kjo është arsyeja pse Edi Rama nuk dëshiron që mandati zonjës Gjaçka të gjykohet në gjykatën kushtetuese sepse është zonja Gjaçka dhe afera saj, një
komplot i industrisë së korrupsionit të Partisë Socialiste, e cila përdor zyrat e shtetit për të pasuruar ministrat dhe deputetët e vet. Kaq që thjesht është, prandaj ka mungesë të vullnetit politik nga ana Edi Ramës. Jemi në tejkalim të minutazhit, zoti Nesturi, nëse keni një koment të fundit lidhur me këtë çështje. Atëherë, ju nuk më kuptuat fare atë që po thosë. Jo. Unë kisha akuzën më të rëndë akoma. Unë po them që këtu kemi të bëjmë me elementin kur nuk e bllokon askush gjykatën kushtetuese të marrë vendim. Në vetvete, kjo... Atëherë, në vijim të analizës tuaj, në meqense nuk e pengon askush gjykatën kushtetuese, po luan ping-pong gjykata kushtetuese me rastin në fjalë? Jo, po luajmë për qendrimin të Bardhit edhe të segmentit të opozitës. Jo, po luajmë ping-pong të dyja pjesët e politikës. Unë këtë po them. Mua më duk shumë çudi që zoti Bardhi nuk do ta çojë kushtetuese, siç më duk shumë çudi. Le ta çojë Edi Rama, më qenë se ky ka vullnet për gjykim. Pse prisni zoti Bardhi mund të jetë i keq? Bëjni thirrje Edi Ramës, ta çojë dhe ta lejojë që të shkojë për gjykim. Por zoti Nesturi, këtë shprehje këtë vendim që ka pasur gjykata kushtetuese, ajo është aktivizuar pikërisht nga deputetë të opozitës, pra janë drejtuar njëherë kushtetueses për këtë çështje. Ju po thoni që pse nuk i drejtohen njëherë të dytë? Po patjetër, pra, nëse kanë seriozisht ta bëjnë, le ta bëjnë. Këtë po them. Nuk do të zbatojë edhe herën e dytë, pastaj duhet i drejtohen një herë të tretë bie. Po jo, më jo. Ore, pse bëni kaq kështu? Un po them tjetër gjë. Mua më duke si një ping-pong me të dyjeve. Po që Edi Rama tu aprish ping-pongun, le ta lejoj gjykatën kushtetuese të gjykoj mandatin e Olta Gjaxhkës. A ka dëshirë ky njeri tu aprish ping-pongun palëve politike? Pse e pengon drejtësinë? Çështja që mund na marrë edhe shumë minuta të tjera. Faleminderit që ishit në breaking. Jemi në tejkalim të minutazhit. Zoti Nesturi, ju falenderoj që ishit në këtë lidhje të drejtë për drejtë. Zoti Vogshi, kënaqësi të kishim në studio. Shkojmë në publicitet. Jemi në një transmetim të drejtë për drejtë të breaking, për disa nga zhvillimet kryesore në vend, por jo vetëm, do të kemi në një komunikim avokatin e njohur Spartak Ngjela. Avokat, faleminderit që pranuat ftesën. Mirëdita, mirëmbrëma. Si fillim, dua t'ju pyes për situatën më të fundit në lindjen e mesme. Kabineti luftës prej kohësh, prej orësh tashmë diskuton në Izrael për mënyrën se si do të përgjigjet ndaj sulmeve të Iranit. Ka pasur thirrje të vazhdueshme nga faktori ndërkombëtar, nga Bashkimi Evropian, Shteteve të Bashkuara të Amerikës po ashtu për të mos e përshkallëzuar situatën. Megjithatë, duket se janë bërë me dije, janë propozuar disa skenare në këto diskutime, në këtë tryezë të kabinetit të luftës në Izrael. Në vlerësimin tuaj, çfarë qëndrimi do të mbaj? Po mirë, cilat janë në skenare, do na i thuash? Për shembull, ka pasur, sigurisht, këto janë të bëra publike pra nga burime të rezervuara, nga media të ndryshme, nuk janë të bëra me dije nga kabineti luftës. Disa politikanë izraelit kanë argumentuar se duhet të dërgohet një mesazh i fuqishëm në mënyrë që Irani të mos përsërisë veprimet e tij. Megjithatë, figura kryesore të kabinetit të luftës theksojnë se duhet gjithashtu të forcohet alianca strategjike kundër kërcënimit nga Irani, por nga ana tjetër të ruhet edhe mbështetja që kanë nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës, por edhe shumë shtete të tjera të Bashkimit Evropian që e kanë dënuar sulmin, por kanë kërkuar të mos përshkallëzohet situata e krijuar, mund të rrezikojnë ndoshta edhe hapje të fronteve të reja, të konflikteve të tjera. Si mendoni ju, avokat? Por nuk është faji i Izraelit. Izraeli është i sulmuar. Realisht. Dhe ata kanë një doktrinë shumë të vështirë. Duhet ta njihni. Hebrejt kanë një doktrinë shumë të vështirë për atë që ne i themi hakmarje, dhe më thë kundër përgjigje, ne kanë të të mërshme. Sepse kanë moral në tyre. Aji moral i kanë bajtur edhe. Ata kanë qënë persekutuar gjithë jetën. Dhe unë nuk më ha mëndja që ata të rikjen nga morali tyre. I kundër goditjes të ashpër. Por të shofin se sa do influencoj politika amerikane për t'i zbutur. Por duhet kemi parasysh një gjithë, do vinde një moment që Izraeli do t'i zgjithë një herë mirë problemet me ta. Unë mendova se ky ishte, se ta sulmuan. Po t'i marrësh në bilancin e forcave, forca e Izraelit është 4 herë më e madhe se e tyre. Është e njohur në gjithë botën.
pse e sulmojnë, duan të hedhin gurin të shejnë në dorë. Bëjnë sulmin dhe pastaj kërkojnë dimë ndërkombëtare, jo Izrael, jo ashtu nese. Problemi që ndronë që unë janë fash doktrinën dhe nuk besoj se Izraeli të rikët. Pra, ju në këtë linë parashikoni një përshkallëzim të situatës, të tensionit? Po, duke, atje ose ndalohet me kaqë, dhe këtë nuk dihet se kush e ka në dorë, ose Izraeli do të qojtë dhe në fundë. Ndërko, është mbledhur edhe Këshilli i Sigurimit, ka zhvilluar një mbledhje urgjente në OKB dhe ambasadori iranian është shprehur se Izraeli nuk duhet të kundër përgjigjet, goditja jonë e dytë do tjetë më vendimtare. Pra, një formë kërcënimi e drejt për drejt nda Izraelit, nëse do të zethi kundër përgjigjet në të njëtën mënyrë Iranit. Fakti që flasin këshu e nëzisin Tel Avivin këtë veprojnë me gjithë forësën. Nuk janë të fuqishëm në arabë, zonjë. I kanë kota të. Janë, shtë të them, janë pa bosht intelekti në raportin e konfliktit. Së kanë fituar asë një luft me Izraelë, dini? Sa janë bërë? Asë një. Ata kanë surmuar gjithmonë, me prashtim të ati rasi ki Izraeli sulmoj në ditë të Kipurit edhe mori gjithë teritoret, dhe pasta e ola pak në pak, që të formon të sigurin e ti, dhe gjithë të tërë dhe kam brada, nuk dihet se si përvepro, se si përhecën. Duhet kemi parasysh një gjë, që Irani është një shtet fetar, islamik, dhe konfliktë të tyre e shumë i malë, midis Arabëve si sekt fetar dhe Izraelit. Por, ata nuk... A du të bëj kjo që të përfshien edhe shtetet të tjera islamike? Njësoj, s'ka në rëndësit malë për Izraelin, sepse vare vetëm ata që janë kufi. Tani, çështja është këtu. Se më ndërpreme. Çështja është që si do në deri tani Izraeli nuk ka dhënë një përgjigje të prerë. Kanë bler shtabët e luftës, kanë bler ato dhe ka sekret. Pa folur Izraeli nuk dim se që do ndodhi. Gjithë të tjerat janë hamëndësime. Por unë ja shpjegova doktrinën. Ata nuk eqin dorë nga kundër goditja se e kanë doktrinë të tyre filozofike me të cilën janë bajtur gjithjetën. A do të shfrytëzoj një rast i tillë edhe nga Rusia? Ka pasur një deklaratë të Putin se nëse Shtetet e Bashkuara të Amerikës do të ndërhyjnë, do të kenë një kundër përgjigje nga ana e Rusisë? Në që kuptim, së ta kuptohë? Pra, nëse Shtetet e Bashkuara të Amerikës do të mbështesi në Izraelin për një sulm ndaj Iranit? Zonë, Shtetet dhe Bashkuara janë prezent në Izrael. Qa dhe më pështesin? Janë prezent. Ata kanë, aty rrotu kanë dyarë përmbetëse. Se skutohet e që. Zonë, gjithë qështja që ndronë që të mos shkojnë dhe i të lufta, se për të fituar, aji Irani nuk fiton të të. Dijonë të ju themi që. Irani ka qenë një shtetë shumë i zhvilluar. Para se të vinin atje forësat fetare. E dini ju, shumë i zhvilluar. Edhe unë kam takuar ata një herë iranianët, një grupë iranianët që i kam takuar ande kur isha, edhe më thanë, ja si kemi qenë avokat. Para se sa të vinte kë, hajdollah, si quhet. Para se sa të vinte, regjimi i fetar dhe shiko se si jemi ka të ndiso pra, po mua më kanë thënë dhe iranianët edhe iranianët më kanë thënë kemi qënë të zhvilluar shumë e dyjmë që ka qënë shumë të zhvilluar pra, forcat fetare që kur marim pushtetin nuk janë shumë të prirë drejt progresit industriale dhe shkencës e këtyre kjo nuk ka rëndësi se së shpuna janë
Por çështja që ndron që vim te konflikti. Konfliktin e ka hapur Irani. Goditi Izraelin, po nuk ras ai ka hedhë edhe 500 rreth 500 raketa të sofistikuara, ti e di, ju e dini. Asnjë s'ran në Izrael. E eliminon që na erdha. Tani çfarë ka ndodhur? Fakti që bën sulmin, fakti që umburën, fakti që e mori vetë gjithë bota dhe gjitha i marrë shimaf dhe raketash që urëzua pas parën as njëra në Izrael i ka dëmtuar moralisht dhe jemi në politikë. E qartë. Dhe çka do bëjmë për politikë, me gjitha të duhet presim të shikojmë. Avokat, më vjen një lajm i fundit, kalojmë në zhvillimet e tjera, e lëmë më njan situatën më të fundit në lindjen e mesme, është lajm zyrtar, kandidatura e Belerit për eurodeputet nga ana e Greqisë, një lajm i bërë me dije para pak minutash nga kryeministri grek. Si e shihni? Leta zgjedhin në traktar, a ishtë në burg, do mbaroj burgën të vej. Nuk dikotohet dhe zënë që. Maj zonë, a ishtë dënuar në burg. Ti e nëzirë, nëzire. E hedhë kandidat për në Europë në bashkuar. Dakord jemi, parlamentin Europian. Dakord jemi dhe rikëno. Mëraj, a ishtë dënuar në vendim gjukate. Si, ku shë rëzonë në vendim në gjukate? Së parlamentin Europian? Pa diskutim që nuk do të ndërhyjë tek drejtësia shqiptare, për kjo mbështetje që po jep Greqia, pavarësisht situatës ligjore në Shqipëri. Jo, janë, nuk kanë pasur në njëherë politikë normale me Shqipërinë ata. Dhe unë ja u kanë thënë arsyën, bashkë kemi biseduar, ata i të ka trëmbur shumë pavarësia Kosovës. Pyetja është pse? Se kanë frikë se mos filloj qamëria. Ma jo, kanë qënë paralelet barabarta në goditjen që i kanë bërë botës shqiptarën për kanë imprendimorë në 12-13. Me jo ato ta lëmë të, dhim të koha, qarë do bëjnë, ozë jo, s'kanë që bëjnë, nuk janë të fortë. Dhe qështja është këtu tani, që në qofë sa të nëzirin Belerin, le të nëzirin, është problemi që duhet fitojnë gjyqin në Tiranë, jo në bëhe. Vendim gjyqi zonjë, kush nuk kupton shteti nuk e dikte, po ku din ata që shteti, ata janë gjithë, të gjithë lere zonjë, mos e zgjasim e shumë. Problemi është a i që në vendim gjyqësor, dhe kjo është i kapur në flagrantës, ka blerë, ka shitur dhe ka blerë votat, është i kapur në flagrantës dhe i inqizuar, i registruar e gjitha. Burgun do të bëjë, basit dalin nga burgur e të vendhe në Europë. Pa tjetër, po kjo përzjedhje e Belerit në lisat e kandidatëve për eurodeputet, është një sfide drejt për drejt ndaj Shqipërisë? Sfide mund të quajnë në ta, po Shqipërit dhe sfide do ishte në qofse pushtetit gjyqësor shqiptar trëmbet. Pushtetit gjyqësor shqiptar, spaku nuk trëmbet. Bani më nga unë, nuk trëmbet. Do të qojtë e një fund. Pse? Shkrim. Si, ku ka gjyqëtar që flagrancën të fali? Ata të gjëndi, ata e kota, janë haltë matë, ja u thash halin ku është, me Shqiprinë, edhe merë me Belerin, një i njërën. Që e Belerin, di figure madhe e botërore, e diri, e ke parë kur fletë. Pra, nuk, gjithë lufta që bënë ata me Belerin, doni të merë një marën, por nuk e kanë filluar tani luftën për të marë i marën. Ka 10-15 dhe 20 vjetë, nështë që e duan me zdo kush nuk qenë kokën fare për minoritetin. Më kanë thonë minoritarët, më. Gjithë mundin e kanë të i marra dhe e dinin minoritet i marrën. Va erdi dhe Saliu i dha minoritet, po të ishte një vënd tjetër dhe kështë e jetë të plastin në burkë, Saliu. Si mundi apë është i minoritet, labris. Që fuka i marra me komësin greke. Fare, ka një lagja atje një marë që flasin shatra patra greqis, gjysma shqip, se kanë pasur trekti me Korfuzin e kaqë. Por nuk kalohen do të këto zonjë, kote kanë lohen kote.
Pa diskutim. Avokat, në këto minuta të fundit, nëse do të ishim në studio, sigurisht biseda do të ishte edhe më e gjatë. Duhet ju marr një koment edhe për debatin që ka përfshirë çështjen e mandatit të deputetes socialiste Olta Gjatçka. Gjatë ditës së sot me grupi parlamentar demokrat, ju është drejtuar Komisionit Evropian, Parlamentit Evropian, trupit diplomatik në Tiranë për ta informuar, sipas grupit opozitar, është me këtë vendim që ka marrë kuvendi para pak ditësh, pra votat e mazhorancës 72 kundër, për të mos e truar çështjen për interpretim në gjykatën kushtetuese, përbëjnë minim të demokracisë dhe cënojnë besimin e qytetarëve tek reforma në drejtësi. Ndërkohë nga ana tjetër ka pasur edhe sot një kundërpërgjigje të kreut të grupit parlamentar të Partisë Socialiste Çuçi, i cili thekson se është thjesht një spekulim dhe se gjykata kushtetuese e vendimet e saj janë respektuar 100%. Po në vlerësimin tuaj, avokat. Ska asnjë shkelje të gjykatës kushtetuese në vendimin e gjykatës kushtetuese. Zonjë, e dini ju ku mbahet sovereniteti i Shqipërisë? Mos dini se mbahet nga ndonjë monark? Në parlament, zonjë. Ai është sovereniteti. Me votat e atij, jo BE-ja, po as mbledhja e perëndive nuk e rëzon dot. Ka rregulla shteti, zonjë. Është majoranca parlamentare ajo që vendos në favor të interesit kombëtar për haq kosa është e zgjedhur. Majoranca parlamentare ekzistente në Shqipëri zgjedhur me votat e popullit. Asnjëri nuk e poshtë dot. Janë naivitet ato që bëjnë, jo drejtohen këtu, drejtohen, drejtohen ku duhesh. Duhet të ishe drejtuar Shqipërisë, parlamentet shqiptare. Ju e patë që parlamenti e rëzoj. Qëfar është parlamenti, zonjë, frymë e popullit? Qdo të thotë frymë e popullit, këndon nga popullit. Nga votat, i është vullnet të shqiptarve. Kush mund të shkeli vullnet të shqiptarve? Janë nonsens e ato, zonjë, nuk mund të bëjë asë kush. Kjo është historia. Ndërkohë, avokat, ne kemi diskutuar në fakt her pas herë dhe për çështje, për dosje të etiketuara si të nxehta në gjykatën dhe prokurorinë e posaçme para pak ditësh në lidhje me zonjën Monika Kryemadhi, janë thirrur familjarët të saj, konkretisht nëna, për të dhënë shpjegime mbi pasurinë. Në vlerësimin tuaj, çfarë surie ka pasur dosja ndaj çiftit Meta Kryemadhi? Nuk di gjë, ata janë sekret hetimor. Unë ju them këtë gjë, që i gjithë korupcioni lartë shtetëror do shkoj drejt proceseve penale. I gjithi. Nuk janë vetëm këta dy. Zonjë, më trego sa para ke pasur dhe me sa ke dalë mbasi ke qenë kryeministër, presidente, etj. Kjo është arsye juridike e penalitetit në gjithë botën. Për ata që kanë pasur parat e popullit në dorë. Këta nuk kanë pse lodhen. Këta të tregojnë shqiptarve si i kanë vënë pasurit. Më dalë atje në zjerë një grua, atje jo prona ime, thotë jo ngrita palate. Bëllë logja ta që. Edhe kini parasysh një gjë. Spaku nuk drejtohet nga shqiptarë. Drejtohet nga Washingtoni. Dhe prandaj nuk ndryn do të as rama, as një ploj politike dhe as parlamenti. Parlamentin e patjo si votoj. Se, a shini që ka përpjekje për të ndërhyrë në SPAK? Ka tentativa? Unë nuk di ka tentativa, po s'ka tentativa, por për fakti që s'ka arestime, nuk ka tentativa. Ata e denonzojnë vend. Dhe njerë. Sa të vetë të vej në një pushtetar t'i kërkoj në gjë nesërve dhe i shkon në i niset denoncimi. Zonjë, ja thashë njerë, SPAK-u ka dalë për të shpëtuar Shqipërinë nga korupcioni. Blinken i tha, para se ditë të SPAK-u, edhe pak më vonë, deklaroj e keni dëgjuar, do t'i shpëtojmë Shqiptarët nga korupcioni. Shqiptarët po presin të shpëtojnë nga korupcioni, se korupcioni ka shkatruar gjithë sistemi shoqëror në Shqipëri. Edhe gjendjen ekonomike ka goditur, edhe rrogat do të ishin 2-3 herë më të larta sot, edhe ekonominë e ka tulatur, të gjitha këto e ka bërë korrupsioni. Korrupsioni është dy krave. Gjatë gjithë kohës, në 20 vjetë të fundit ka pas korrupsion. Si do filloj nga do goditet dhe kush do filloj pare, së më duhet fare. Unë pres
që politika amerikane ta mbajë fjalën e vet që ka thënë, do ta shpëtojmë Shqipërinë dhe shqiptarët nga korrupsioni. Vetëm ata e kanë dorë. Vazhdojmë. Megjithatë, ka pasur disa deklarata të zotit Dumani, kreu të SPAK, e një prej tyre posaçërisht lidhet me policinë. Eksponent të policisë deri oficer të lartë policie sipas Dumanit janë të lidhur me krimin organizuar, çka e bën skeptike strukturën e BKH-s, por edhe SPAK-un në tërsi për të bashkëpunuar me policinë shqiptare. Si e shihni ju këtë deklaratë? S'mund t'jetë e gënjeshtër. Pse do gënjej? Fakti që bën deklaratë do të kenë goditje. Jo thash zonjë, duan pastruar radhët e korrupsionit edhe në sistemin gjyqësor. Kanë hikur gjysmë e gjyqtarëve dhe më shumë dhe prokurorëve, si të korruptuar. Dakord jemi? Por SPAK-u nuk ka filluar akoma goditjen penale në korrupsionin në fushën e drejtësisë. Do ta filloj. Po kur do ta filloj dhe si, nuk e di, se unë flas me logjikën profesionale, që këtu ka qenë korrupsion shumë i madh dhe dihet. Gjithkush, çdo shqiptar e di që këta ishin me kostum territorial dhe me këpuz të Gjirokastrës dhe u bë milioner. Ti thon ku i kanë gjetur? Kush po i akuzon kot? Mbase njëri mund këtë pas gjyshen, njëri mund këtë pat, mund këtë marrë një trashëgimit madhe, njëri mund këtë pas një testament nga një milioner. Po dim, di të regojnë. Ama në qofëse nuk i të regojnë, ja kanë marrë popullit shqiptar. Fakti që kanë marrë popullit shqiptar, do shkojnë procese penale, të marrë vetë dhe në tje, të marrë e pafajsi. Dhe ju jeni besim plot, mund vonoj, por do të ndodhë një ditë, për mes strukturës së SPAK. Jo, nuk është vonoj, ato që duket si vonesë është studimi i strukturimit normal të provave. Avokat, shumë knajsi të kishim në këtë komunikim. Edhe unë këtë vështu. Do të shkojmë në një hapësirë të shkurtër publicitare, kthehemi pas pak, qëndroni me Breaking. Po ndiqni Breaking, jemi në një transmetim të drejtë për drejtë në Top News. Në këto momente do të fokusohemi tek një tjetër zhvillim. Fredi Beleri zyrtarisht është kandidat për eurodeputet në Parlamentin e Bashkimit Evropian në siglën e Partisë së Demokracisë së Re, drejtuar nga Mitsotakis. Është bërë me dije vetëm para pak minutash lajmi zyrtar. Do të shkojmë në një lidhje të drejtë për drejtë me Artur Biben në Greqi për të mësuar më shumë. Artur, përshëndetje. Po, përshëndetje Tafina. Në fakt është diskutuar prej ditës që mund të ishte kandidat zoti Beleri, u përgënjeshtrua, megjithatë mediat greke vazhdimisht kanë theksuar se do të ishte në listën e kandidatëve. Cilat janë mundësitë për t'u përzgjedhur? Në fakt ka një historik të gjatë çështja e zotit Beleri, nëse do të ishte apo jo në listën e eurodeputetëve. Ka patur zëra të fuqishëm kundër këtij qendrimi, pikërisht ka qenë ministri i jashtëm, ka qenë shefi i kabinetit ministrisë jashtme, si edhe shumë faktorë të tjerë të rëndësishme në politikën greke, në vendimarrjen e qeverisë greke, por duket se kanë prevaluar persona të cilët janë më afër drejt asaj që quhet ekstremi djathtë Demokracisë së Re. Kjo ka ndodhur pikërisht Tafina për në bazë të kalkulimit të votave, të cilat duket se edhe një herë Fredi Beleri do të duhet të ndihmojë Demokracinë e Re për t'i dhënë vota në një situatë e cila tani nuk është më pozitive për Demokracinë e Re në kuadër të zgjedhjeve për Europarlamentin. E them këtë Tafina pikërisht sepse sondazhet e fundit e tregojnë Demokracinë e Re me 6 pikë rënje brenda rreth 15 ditësh, çka tregon që ka një rrjedhje të votave drejt ekstremit të saj të djathtë. Këto vota pra po i shkojnë partive të ekstremit të djathtë, kryesisht Velopulos, kryetarit të një partie laiciste, si edhe partisë Niki, është një parti ekstremit të djathtë, në të cilën duket se ndihmon Kisha. Kështu pra, zoti Mitsotakis në tentativë për të mbledhur këto vota të cilat duket se tani më në rrjedhjen e tyre që janë rreth 25% në total të trupës elektorale, duket pra se nga këto 6% i kanë shkuar pikërisht këtyre partive, duket se ka tentuar që të bëjë një hapje duke përdorur emrin e zotit Beleri në ekstremin e djathtë të Demokracisë së Re. Mendon ai se do të japi rezultat kjo formulë, por nga ana tjetër kjo formulë duket se do të dëmtojë personin tjetër, të zgjedhurin tjetër
të demokracisë së re në radhët e minoritetit që është zoti Pirodhima, i cili dhe ai është kandidon për demokracinë e re, për të marrë dhe ai vota, madje duket se kjo tentativa e krau të djathë ekstremit si, si të djathë dhe ka dhe rezultat, sepse edhe Pirodhima, nuk të dëgjova, Dafina? Një përballje shqiptarësh. Nuk është përballje shqiptarësh, është përballje minoritarësh, por duket se edhe zoti Pirodhima në tentativë për të marrë para votat e ekstremit, duket se ka kuptuar që votat vetëm të ekstremit tani më mund të bëjnë deputet në demokracinë e re, ka thënë një frazë: vëllezërit e vëllezërve të mi në Vorjo e Pirë, ju premtoj që do japim çdo gjithë fuqinë e mundshme. Ndërsa ka qenë kryeministri i cili është drejtuar të birit të zotit Beleri, i ka thënë: Petro, babai jo do të marrë drejtësi. Kështu pra, ajo që po thoshim është fakti që ekstremi djathtë duket se ka marrë vota dhe duket se tani retorika ekstremiste në Greqi do të mbizotrojë deri në zgjedhjet e qershorit, pikërisht për të marrë atë që është shumë e rëndësishme për demokracinë, sa më shumë deputet në Europarlament dhe natyrisht për të ulur fuqinë e partive të ekstremit të djathtë, të cilat duket se po fuqizojnë. Nga ana tjetër, partitë e majta nuk po e mbledhin këtë fuqi, këtë potencë që po humb demokracia e re, janë vetëm shumë pak vota që i kalojnë qendrës së majtë ose të majtës së përgjithësi, kështu që betejë parashikoi Dafina se do të jetë në ekstremin e djathtë. Aty pra pikërisht ku duket se retorika do të jetë agresive gjatë muajit të ardhshëm dhe parashikoi personalisht se do të kemi pra një përballje të tipit të ekstremeve, do thoja unë. Gjithsesi mund të jetë edhe një zgjidhje tjetër që Miçotakis në tentativën e tij për të mbyllur çështjen Beleri, e mbyllë atë në mënyrën më të mirë të mundshme, duke e shfrytzuar edhe një herë për të marrë votat se i duhen shumë, por nga ana tjetër i jep fund çështjes Beleri në marrëdhënie dypalëshe. Është një çështje tani më që prej muaj personalisht e konsideroja të mbyllur, duke se më në fund ju dha dhe bula zyrtare nga vetë ai që hapi pra kryeministri grek Kyriakos Mitsotakis. Ndërkohë, çfarë marrëdhënie ka pasur me subjektin politik Demokracia e Re Belerin në diënin tënde, Artur? Çfarë raporti, çfarë lidhje? Beleri, shiko, në fakt njerëzit të cilët kanë qenë ata që kanë inkurajuar Belerin, janë njerëzit që sot janë krye në kryesinë e demokracisë. Janë njerëzit që janë shumë afër kryeministit dhe duket se janë njerëzit, siç është ministri pa portofol zoti Voridhis, është një deputet Angelo Sirigos, është ministri Plevris, është Adonis Gjorgjadhe, dhe janë të gjithë këta pra njerëz të cilët Beleri ka shumë vite që njihet, janë shumë vite kanë bërë betejë të përbashkëta, do thoja unë, për sa i përket çështjes së minoritetit grek në Shqipëri, ata quajnë çështja e Vorjo e Pirit, ne të tjetë e quajnë çështjet e minoritetit. Gjithsesi është një tendencë për të uzurpuar këtë zonë, këtë trup elektoral, për secili pra nga këtyre për përfitimet e veta, ekstremit djathtë për të marrë votat e tyre, por edhe ata të cilët tentojnë të shfrytëzojnë këto vota më në qendër, siç është për shumë zoti Gjorgjadhi, si ka tentuar dhe të ketë këto vota. Nga ana tjetër, zoti Sirigos është një person, një avokat i njohur, është një person që nuk e prisja personalisht që të kishte këto qëndrime agresive ndaj Shqipërisë dhe kaq agresive për integrimin e Shqipërisë në Bashkimin Evropian, por duket se politika është shumë e komplikuar dhe votat janë mbi ato që dikush mund të besojë personalisht apo mbi ndjenjat personale. Gjithsesi presim se çfarë do të ndodhë, është një 2 mujor, 3 mujor në të cilën nuk do habitem të shikojmë shumë çudira këtu Dafina. Por ajo që është e rëndësishme është fakti nëse zoti Beler do të arritë të marrë votat dhe të zgjidhet, po ashtu dhe zoti Pirodhima nëse do të marrë votat dhe të zgjidhet. Artur, do të flasim në fakt edhe për reagimet që kanë ardhur nga shqiptarët që jetojnë e punojnë në Greqi, është një komunitet prej rreth gjysmë milioni shqiptar. Por në këtë moment do të shkojmë në një lidhje me sekretarin e organizatës Omonia, zotin Marin Suli. Zoti Suli, përshëndetje, faleminderit që pranuat ftesën. Dafina e nderuar, përshëndetje, faleminderit ty për ftesën. Jemi në kushtet kur zoti Beleri po pret gjykimin e çështjes në apel, teksa gjykata e shkallës së parë, gjykata e posaçme, ka marrë një vendim për ta dënuar me 2 vite burg. Ndërkohë që Greqia po e kandidon, e përfshin në listat zyrtare për eurodeputet. Si shpjegohet ky vendim? Jemi në kushtet ku zotit Beleri po i shkelen të drejtat e njeriut, jemi në kushtet që një kandidat që e zgjodhi një qytet i tërë në Shqipëri u rëmbye 2 ditë para zgjedhjeve, po mbahet me manipulacion
dhe në fund jemi në kushtet që një kandidat që fitoi zgjedhjet dhe është një kryetar bashkie që mbahet në burg zgjënjeu më në fund dhe optimistin më të madh që ai do dilte nga burgu zoti Mbibe. Imara vazhdon të jetë europiane, premtimi jon për Imarën të bukrën e dheut, Imarën europiane është një hap akoma më afër, zëri Fredi Belerit do të jetë një zë europian tashmë, të zezat që bëjnë rilindasit me tokat tona do të jenë në syrin e bashkimit dhe të parlamentit europian, nuk do jetë më abuzim, është do bëhet një aleancë e madhe vëzhgusish, nuk do ketë më asnjë maskara që do preki votat e imariotëve tani dhe më vonë të gjithë Shqipërisë, për këtë garantoj zoti Mbibe dhe gjithë ata të tjerët. Dhe duhet të them dhe një gjë që zoti Beleri nuk është zgjedhur për shpagim politik apo për në një nga këto idet e tjera fantastiko shkencore që dëgjuat pak më përpara. Po për çfarë? Nea Demokracia është një parti shumë serioze dhe ka institucione shumë serioze brenda saj. Është bërë më tepër se sa një muaj e gjysmë sondazh dhe nuk mund t'i japin kandidaturën një njeriu që nuk merr vota. Të bëhesh eurodeputet në Greqi do një numër shumë të madh votash, do me thënë gati mbi 200.000 vota, në varet nga dhe nga pjesë marja. Po, çfarë kontributi ka në Greqi, zoti Beleri, që të marë edhe këtë mbështetje për të zgjedhur eurodeputet? Zoti Beleri ka shumë vite që është aktivisti Nea Demokracisë, është pjestarja sa i partije, ka kontribut në jetën publike në Greqi, dhe sigurisht është një shtetas grek që është bërë shëmbull për shkeljen e të drejtave, dhe po diskriminohet dhe po mbahet në burg pa drejtësisht prej 12 muajsh tashmë për pak ditë. Ndërkohë, ju besoni se do të shpallet fitues, do të ketë një vend në Parlamentin Evropian, po raporti i tij me drejtësinë. Nëse ky vendim i shkallës parë do të lihet në fuqi edhe nga apeli, do të konfirmohet nga apeli i posaçëm, si mund të procedohet? Raporti zotit Beleri me drejtësinë shqiptare është një marrëdhënie me drejtësinë shqiptare dhe nuk ka asnjë ndikim në zgjedhjet në Greqi. Raporti zotit Beleri me kandidimin është prapë një kandidim. Zoti Beleri e mundin zoti Rama nga burgu, të jeni të sigurt që zoti Beleri prapë do bëhet eurodeputet nga burgu politik i zotit Rama dhe fundi i pushtetit politik të sultanit Rama do t'i vi nga Imara, si që erdi radhën e parë në 12 maj që një njeri rau nga burgu pavarësisht se ai arrestoi. Ndërkohë, Artur, si është përcjell nga shqiptarët që jetojnë e punojnë në Greqi një zhvillim i tillë? Sigurisht është konfirmuar para pak çastësh, por po diskutohet prej kohësh. Që t'japim një përgjigje bashkëfolësit ton në dritaren tjetër, Dafina, në fakt, zoti Beleri është zgjedhur pikërisht sepse merr votat e ekstremit të djathtë, zoti Shulli, nuk është zgjedhur se merr votat e qendrës së djathtë apo qendrës së majtë, merr vetëm votat e ekstremit të djathtë. Nëse keni lexuar sondazhet me që po referohemi, sondazhet janë, të lutem. Jo, jo, natyrisht, absolutisht fare. Zoti Shulli, mund ta kundërshtoni, por nëse flisni një herësh është e pamundur që të përcjellni tek teleshikuesit. Partur. O, Bibe, ti s'mund t'jesh ka i tifoz, kur t'je gazetar. Unë jam njëri politik, dhe ti s'mund t'jesh ka i tifoz. Sepse ti nuk e di kush e voton, zoti Beleri. Jo, unë s'jam fare tifoz i askujt. Unë e votoj, do t'a votoj. Jo, jo, e thonë këta, e thonë vetë, demokracia e re, e thotë. Absolutisht që nuk e thonë. Demokracia e re ka sondazhe dhe zoti Beleri del shumë lartë në sondazhe. Shulli, më duket se nuk e lexuar këto ditë të fundit. S'ke lexuar këto ditë të fundit, megjithatë më dërgoj një telefon, të dërgoj linket se ku e thon. Vetëm organet e si. Do t'i çoj un linket. Artur, po. S'kam si jam fare e ke gabim, je komplet jashtë, Shulli. Unë do preferoj shumë të votoja Pirodhimën dhe do e votoj Pirodhimën sepse e meriton. Unë personalisht do votoj Pirodhimën me që po na detyron të shprehim qëndrimet tona politike. Do votoj Pirodhimën sepse e meriton dhe nuk do votoj ekstremistët e djathtë. Jo, i kam bërë një nder vetes time, unë jo juve dhe jo atë që ti përfaqëson. Me jetë nuk po merremi në një qëndrime politike, nuk po merremi me qëndrime politike, po themi atë që është ekstremi i djathtë në demokracinë e re e ka preferuar po dizinformon. Se e ka preferuar, e ka... Jo, nuk e më dëgjove, s'më dëgjove, nuk më dëgjove. E thash, zoti Sirikos, ma habit që ka kaluar në ekstremit djathtë, sepse nuk ka qenë i tillë. Nuk e... Këtë video pasaj ta dëgjosh. Ti shumë i se shpartem, dhe flasim... Zoti Shulli, jeni të dy në lidhje jashtë studios, është e pamundur nëse doni të flisni në detaj apo që të përcilleni tek teleshikuesit. Artur, të lutem. Shulli, nuk e ke kuptuar.
Tani, që t'japim, po dhe them, Suli nuk e ka kuptuar që Zoti Sirikos, unë e kam thënë shumë, është një njeri me një katedrë akademike të shkëlqyer dhe më habit se si qëndrimet e tij janë të ekstremit të djathtë. Thashë, them, do t'a rithem. Ajo që e kanë nxjerrë sondazhet, Dafina, dhe nuk e them unë, nuk jam askush a them, jam thjesht një gazetar që marrë të dhënat i shikoj, i verifikoj dhe i transmetoj. Pra, sondazhet e kompaneve më të mëdha në vend e kanë nxjerrë që Demokracia e Re, Zoti Beleri e përdor për të marrë votat e të djathës së saj patriotike dhe të djathës së saj të ekstremit brenda në fashën midis ekstremit të djathtë dhe ekstremit dhe grupeve patriotike. Pra, merr nga krahu i Krisia Avgjis, merr nga krahu i Nikit, merr nga krahu i Spartiatëve, gjithë pra gjithë kjo depozit aty po marrin, aty po tentojnë që të marrin votat me Zotin Beleri dhe nuk duan të marrin thjesht votat e qendrës, sepse në votat e qendrës është një betejë e madhe me Sirizës, Pasokut dhe të djathtës së moderuar, të cilën personalisht Zoti Miçotaqi se fajson, por të tjerët, ata që janë shumë pranë ti, Zoti Voridhis, Adhoni Gjorgjadhi, Plevri janë njerëz të cilët janë në krahun e djathtë të Demokracisë së Re, kanë arsyet e tyre, logjikat e tyre dhe natyrisht kanë bërë kalkulimet e tyre. Për sa i përket çështjes së Belerit, pra tani është betejë e fundit që Zoti Beleri po bën, besoj që po përdoi sërish për vota, por është një çështje e tij, e ka pranuar ai, është një çështje e tij dhe ka pranuar ai dhe stafi i tij që ndjek nga mbrapa si Zoti Shuli. Është çështje e tyre, nuk kam komentuar fare, nuk më intereson fare. Zoti Shuli, mund të replikoni, gazetari për referohet pikërisht sondazheve që do të shkojë drejt votave të ekstremit të djathtë, përkundër asaj që u deklaroni. Unë të lexoj. Shuli, sondazhet. Mund të më kërkosh, mund të më dërgosh një numër dhe të çoj unë në sekond. Kur të duash ti të çoj unë. Ndërkohë, nga ana tjetër, ju ku e bazoni analizën tuaj? Po. Po cilën analizë, sepse thon një gjë që lexon ca sondazhe që nuk e di, ka Zoti Bibi dhe unë nuk kam asnjë të drejtë, as ti paragjykoj, as ti gjykoj. Po jo nuk e lexon ti, me sa duket nuk e lexon ti. Shuli, me sa duket nuk e lexon ti. Nëse do të ti çoj unë, nuk ka problem. Zoti Beleri do marri vota në qendrën e djathtë, do marri vota djathtas, do marri vota të Sirizës, ju garantoj unë, sepse Zoti Beleri po ashtu si një marrë që ka marrë dhe vota të majta, ka marrë dhe vota të qendrës, përfaqëson një politikan europian që është me njerëzit, për njerëzit dhe për hallet e njerëzve. Nuk është xhepist, hajdut, nuk e ka mbiemri Gjaçka, nuk mund ta ketë mbiemri Gaçi, nuk ka për të qenë oligark, nuk i ka vjedhur njeriu 1 m² tokë, vjen nga mali dhe çadrën do të anguli sa herë të doj dhe do bëj plazh, edhe kur mos ketë kinat Olta Gjaçka me nëjë tjetër. Kështu që Zoti Beleri do bëj fushatën e vetë, ne shpresojmë dhe jemi mbështetës dhe Zotit Beleri që aji do fitoj, sigurisht janë votime, jemi shumë optimist që do fitojmë dhe Zoti Beleri shumë shpejt do bëhet eurodeputet dhe do jetë një zë dhe një mbrojtje madhe për opozitën e Shqipërisë dhe për imariotët dhe për gjithë dhe në mbrojtës i madhi tokave të imariotëve kundrejt vjedhjes së rilindasve. Zoti Suli, nëse apeli do të lërë në fuqi vendimin e shkallës së parë, si mund ta ushtrojë gjithmonë nëse do të zgjidhet mandatin e eurodeputetit? Si mund ta ushtrojë? Për këtë duhet të pyesni institucionet e Parlamentit Evropian, unë nuk jam kompetent për këtë gjë. Duke qenë se jeni juristë dhe keni informacione të theruara. Ka shpjegim për këtë punë. Dafina, Europarlamenti do grumbullohet në shtator dhe në shtator është liruar. Po, dhe nuk ka ligj për dekriminalizimin, çka nuk e pengon Zoti Beleri. Nuk mund të lajfiste një shtet i tërë Greqia që ta kandidonte nëse ai do kishte kriter pengus për të bërë eurodeputet. Suli, keni pritshmëri që do të marrë dhe votat e shqiptarëve Beleri në Greqi? Fredi Beleri do të marrë vota për te asaj që thot Zoti Bibe, sigurisht se Zoti Bibe lexon një pjesë të gjës. Ne dim një pjesë tjetër si njerëz politik dhe mbështetës të tij dhe bashkëpunëtor të afërt me të, do marri votat e shqiptarëve, do marri vota të majta, do marri vota të qendrës, do marri dhe vota të djathta, absolutisht dhe si asnjëherë tjetër i marra do të përfaqësohet në Parlamentin Evropian nga 2 eurodeputet, nga Piro Dhima dhe nga Fredi Beleri. Një aleancë e madhe për të mbrojtur votën, tokën dhe interesat e imariotëve po krijohet në Bashkimin Evropian. Kjo nuk është më çudi, është realitet, do ndodhi shumë shpejt, edhe si kur të mendoj Zoti Rama që do bëj zgjedhje të reja, ne prap do të mundim këtu një marë, sepse do të mundi populli, nuk do të mundim ne. Artur, ju e deklaruat votën tuaj pro Piro Dhimës, ndërko, si pas kontakteve që keni me komunitetin shqiptar,
si do të ndahet vota e tyre? Dafina, Pirodhima është njëri që nuk ka lidhje fare me këta që po diskuton zoti Suli. Pirodhima është njëri që ka nderuar Greqinë dhe Shqipërinë, ka nderuar Greqinë në kohën që Shqipëria kishte vështirësi të mëdha, ka nderuar, ka ngritur pesh emrin e Greqisë kudo, por nga ana tjetër ndoshta shumë njerëz në Shqipëri nuk e di që zoti Pirodhima ka mbështetur fuqishëm sportin shqiptar në shumë mënyra, me sportistët, me stërvitjet e në shumë mënyra që ai ka qenë dhe me pasokun deputet, pra është njëri i cili nuk është ekstremist absolutisht, mund të shpëtojë në një fjalë, por nuk është ekstremist, kurse këta të tjerë që ne po flasim, këta kanë mendje vetëm dhunë, ekstremist, kanë vetëm në mendje të kërcënojnë dhe të shantazhojnë njerëzit. Nuk u shkojnë as me ne që jemi në punën tonë gazetarë, jemi skemi në një profesion tjetër, por nuk besoj se do u shkojnë dhe me ata që mendojnë dhe votojnë për të ardhmen e fëmijëve të tyre. Kështu që i urojmë zotit Beleri të marri sa më shumë vota të këtyre fashistëve, se më mirë ti marri Beleri se ti marri Krisia Avgia, po gjithsesi urojmë të vesh dogjë mbar. Zoti Suli gjithashtu dhe juve, nëse do të kandidonit në bashkinë e Imaz, do të ishit njëra shumë e mirë, sepse të paktën keni logjikë, keni arsye dhe besoj që mundet të bëni diçka, do ishit një rast më i mirë se ai që kishit mbështetur tani. Ja, ta pyesim zotin Suli, nëse e synon në momentin që Imara mund të shkojë në zgjedhjet parakoshme. Nuk synon zoti Suli asgjë, Imara ka një kryetar të zgjedhur, në qoftë se zoti Rama do ta rëmbej mandati siç e ka nisur rrugën, institucionet tona brenda partisë do mblidhen, do bëjnë sondazhet e tyre, sigurisht që do kemi kandidat dhe kryetari i ri bashkisë, në qoftë se do ketë zgjedhje të forcuara dhe të vjedhura, do jetë nga radhët tona dhe do jetë me mbrojtjen dhe me bekimin e Fredi Belerit. Jeni të bindur për të gjë. Zoti Suli, zoti Bibe, shumë kënaqësi t'u kishim në këtë komunikim. Marin, ti e meriton. E meriton, Marin. E meriton i mara të jetë e lirë dhe e pavarur dhe ta lini të lirë dhe të pavarur. Na lini të vendosin vetë. Dil kandido dhe lërini ekstremitetet. Lëni ekstremitet se nuk ndjekin më njerëzit në ekstremitet. Bëni ata që jeni. Marin, i dashur Marin, ty nuk e njohën asin, nuk interesojnë për Marin, jepuni dy vendeve dashuri dhe respekt. Çështja juaj, jepuni të dy vendeve dashuri dhe respekt. Popujt ju kanë tejkaluar, Marin. Neve ju Marin, popujt ne ju kanë tejkaluar. Grekët dhe shqiptarët nuk mund të urrehen sepse ju doni t'i urreni. Ata njerëzit që ju vinë juve nga mbrapa, mos i bëni njerëzit të urren, Marin. Marrëdhënia shqiptaro-greke janë strategjike, Marin. Marrëdhënia shqiptaro-greke janë strategjike, ti popull ka vetëm një rrugë, të jenë të bashkuar dhe të ecin para. Marrëdhënia shqiptaro-greke janë bravo, atëherë mos i kaloni në ekstrem, Marin. Marin. Nuk ka ekstrem. Thirrini logjikës, Marin. Thirrini logjikës. Sprisni me njerëzit. Logjik me arrestime dhe me pëllëmba turinve dhe pastaj të bindemi nuk ka për të pasur. Ato janë çështje juaj, ato nuk i diun, unë jam gazetar, unë jam popull. Marin jam popull këtu, jam grek dhe shqiptar, Marin. I dua të dy vendet, bëjeni ju politikën. Po ju urrejtje, Marin. Dhe unë jam grek dhe shqiptar dhe i dua të dy vendet. A, bravo, atere... Dhe unë i dua më shumë të ty sepse kontribuoj... Atere të punoj për pajtimin dhe për vllazërimin e popujve, Marin. Marin, të punojnë për vlazërimin e popullëve për urejtje. Nga mëngjezi në darë. A, bravo, jepini, vlazërojni. Ju ka te kaluar. Na lini të bëjnë plan. Ato janë që shetua, nuk i diun, nuk i arrestoj unë, i arrestojnë ata që... Na lini të bëjnë plan. Mos më ngatro mua me ato. Zotrin, falemderit dhe njerë që ishit në këtë komunikim. Artur, zoti Suli, kënaqësi t'u kishim në këtë komunikim. Ne do të shkojmë në një hapësirë të shkurtër publicitare që ndroni me Breaking. Mirë, jemi këtu në studio, në këtë pjesë e emisionit ne do të diskutojmë sërish, do të rikthehemi zhvillimet më të fundit, zhvillimeve më të fundit që kanë të bëjnë me lindjen e mesme, si do të qaset, a do të ketë një qëndrim kundër përgjigje nga ana e Izraelit ndaj Iranit. Kam kënaqësinë të kem në studio ish ministrin e jashtëm Edmond Panariti. Profesor, mirë se erdhët në Breaking. Faleminderit për ftesën, kënaqësi. E po ashtu, pedagogun, studiuesin e gjeopolitikës Emilio Çika, mirë se erdhët në Breaking. Kënaqësi. E gjithë vëmendja është fokusuar për gjatë këtyre dy ditve tek qëndrimi që do të mbajë Izraeli, nëse do të ketë një përshkallëzim të tensionit deri tani, ndërhyrja e faktorit ndërkombëtar apo deklaratat e vazhdueshme qoftë nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës, qoftë nga Bashkimi Evropian për të mos përshkallëzuar situatën. Profesor, si mendoni, kabineti i luftës vijon ende diskutimet në Izrael? Çfarë do të ndodhë? Do të kemi parasysh që këtu kemi të bëjmë me një kabinet ultra të djathtë, pra të pari në historinë e Izraelit, i cili e ka dhënë genetikën e tij
reagimin sy më sy e dhëm për dhëm, si që është në toran e Izraelitëve. Me gjitha të, presioni është i madhë nga Shtetet Bashkuara të Amerikës, nga presidenti Biden, i cili po bënë çmos që mos kemi një reagim impromptu të me njëhershëm të Izraelit, por edhe nga kabineti nuk është është bërë në një, nuk ka ndonjë deklaratë. Pra, po ta shikoni me vëmendje, është mbetur kabineti, por nuk është ka ndonjë deklaratë zyrtare. Ka vetëm se themi dispeçe, ku thuhet që do të reagojmë, por në momentin oportun. Por kjo nën kupton që nuk do kemi reagim të menjëhershëm. Gjë që është një arritje, por nuk do thotë që nuk do të ketë reagim. Përkundrazi, ulat nuk kuptoi që do të kemi një reagim nga ana e Izraelit, pra kundër përgjigje ndaj Iranit. Dhe kjo pastaj mbart në vetvete riskun e përshkallëzimit të tensionit dhe kthimit në një konflikt rajonal. Dhe kjo është një çështje pastaj që merr përmasa dimensione të reja. Ktu është një situatë pra shumë komplekse nga pikpamja geostrategjike, diplomatike, politike, ku edhe të themi edhe çështje politikës mbrojtëse të akt. Po, kujtojmë që para pak ditësh ka pasur protesta edhe ndaj Netanyahut, kryeministit izraelit, pas mos lirimit të pengjeve në Gaza. Edhe në Shtetet e Bashkuara të Amerikës ky është një problem që do të jetë element qendror edhe në fushatën midis dy rivalëve, midis Trumpit dhe Biden, për arsye sepse nëse ju e mbani mend, ka pasur një ndarje në raport me politikën ndaj Iranit midis Trumpit dhe Bidenit, pra administratës republikane dhe asaj demokrate. Në vitin 2018 ju e dini që Trump anulloi marrëveshjen bërthamore të arritur nga administrata Obama. Pra normalisht vendosi të marrë një qëndrim më të ashpër, më të vendosur kundra Iranit dhe menjëherë kjo pasua edhe me sanksione. Mbasi u largua Trumpi dhe erdhi Biden, ai Biden e rishikoi këtë, pra praktikisht rimori edhe një herë vektorin Obama në raportet me Iranin dhe si thua, u mori më tepër udhë një rimarrje dialogu diplomatik. Mirë, po kjo tashmë në zhvillimet që po ndodhin, mund të jap kraut ekstrem që thoshin që shikoni, po qëse ne do të kishim vazhduar me politikën tonë të vendosur të sanksioneve, të mosnjohësh marrëveshje bërthamore, ndoshta nuk do kishim arritur në këtë dimension. Pra, duhet të them që kjo është edhe çështje edhe politikës mbrojtëse amerikane. Përveç faktit që kuptohet duhet që patjetër të parandalohet përshkallëzimi i konfliktit. Aq më tepër që këtu bëhet fjalë për dy fuqi rajonale, të dy janë fuqi rajonale. Edhe Izraeli, pavarësisht me dimensionet e tij, është një fuqi rajonale, po kështu dhe Irani. Pastaj kjo duhet parë në një dimension i çik më të madh, në kuptimin e asaj që po ndodh në luftën midis Izraelit dhe Hamasit, po dhe konflikteve midis Izraelit dhe Hezbollahit, madje edhe me ato që po ndodh në Jemen me rebelët atje që po ndërmarrin aksionet. Dhe gjitha këto janë zgjatime dhe sponsorizime të Iranit. Pse ndodhi kjo në këto moment? Pra, është thjesht ajo që u tha se duhet lexuar edhe për te deklaratë zyrtare. Deklarata zyrtare e Iranit ishte që kjo ishte një goditje hakmarrëse ndaj goditjes që bën në 1 prill të këtij viti ndaj konsulatës dhe ku pati dhe vrarë në një dy general mos gabon. Dhe ne, tha Irani, u kundër përgjigjëm në përmjet të aksioneve hakmarse dhe u theksua që po e lëmë deri këtu. E qartë, po një sulm që nuk u morë përsipër deri tani në këtë fazë nga ana Izraelit, nuk është konfirmuar? Jo, absolutisht jo. Po kjo është, themi, teza iraniane. Po, që e nëciti. Mbas kësaj është dora Izraelit dhe kjo konsiderohet si një goditje hakmarse. Dhe, por ajo që të bën përshypje është që me njërë mbas goditjes hakmarse, me 300 drone që u lëshuan dhe që i përfat të mirë nuk asë një, po thuaj që
99% të tyre u neutralizuan. Fal një koordinimi midis mbrojtjes ajrore shumë të përgatitur të Izraelit, por dhe me ndihmën e Shtetit Bashkuar të Amerikës. Nuk arritën në target, por megjithatë kjo konsiderohet një sulm luftarak. Konsiderohet një sulm i mirëfill luftarak. Dhe për e dojë, sytë janë tashmë tek Izraeli. Topi është tek Netanyahu. A do të gjuaj topi Netanyahu? Tani, apo më vonë, kjo mbetet për tu parë. Dhe kjo pastaj e fut në një dimension tjetër. Nëse Irani e ka bërë këtë dhe për të shmangur vëmendjen nga konflikti Izrael-Hamas, edhe kjo është një tezë. Pra, u hol kjo, u hap një vatër e re konflikti për të sfumuar atë që po ndodhë në teren. Të gjitha këto janë, prandaj them, është një lojë shumë komplekse, geopolitike, diplomatike, geostrategjike, e tjerë, dhe që është me impact për rajonin, do thoj edhe ne si jemi timonizuar nga një zhvillim. Urojmë jo. Zotit Çika, si prisni të ketë qëndrim, si çfarë qëndrimi do të mbajnë Shtetet e Bashkuara të Amerikës? Ata njihen si aleati i Izraelit, e mbështeten, madje nëse kujtojmë edhe mbledhjet në Këshillin e Sigurimit, pra u penguan rezolutat e para edhe në mbledhjet e Këshillit të Sigurimit në momentin që kishte konflikt dhe vion konflikti mes Izraelit edhe Hamasit, edhe një situate mjaft të rëndë në Gaza. Ndërkohë që i mbështeten për të neutralizuar dronet, nga ana tjetër i bëjnë thirrje, jo, mos ju kundërpërgjigj Iranit në një situatë të tillë. Pse? Po thoja në radhë të parë që po mbrojnë Izraelin në një rast të tillë apo ka shkaqe të tjera? Janë disa arsye në radhë të parë. Në radhë të dytë do thotë mbështesja mendimin e profesorit që e gjithë situata është një puzzle me jashtëzakonisht pjesëza për të vendosur dhe për të parë se si do pozicionohen. Në këtë këndvështrim, ai që është ose ai që shikon puzzle-in nga lart për të parë pozicionimin e pjesëzave të vogla janë Shtetet e Bashkuara të Amerikës dhe roli kryesor për të gjithë le të themi mënyrën se si do jetë vazhdimësia e situatës e tensionuar apo do ulen tensionet, një nga faktorët kryesor dhe në mos faktori kryesor është qëndrimi që do kenë Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Tashmë është zyrtar që ajo që është udhëzimi i presidentit Biden kundrejt edhe kryeministrit Netanyahu, që duhet thënë ka mbledhur për ditën e ose në mbledhjen e dytë ose të tretë në mos gaboj atë që është kabineti i luftës ose këshilli i luftës, në të cilin ashtu siç edhe tham, dominohet nga skifterët, ata të cilët janë mbajnë qëndrime ose propozojnë qëndrime reaguese, madje edhe reaguese të egra kundrejt sulmit të Iranit kundrejt Izraelit. Në këtë aspekt Amerika ose Shtetet e Bashkuara të Amerikës kanë qëndrime të qarta, mos për shkallëzimin e situatës, një për shkallëzimin e situatës i cili do sillte dhe përfshirjen e vendeve të tjera dhe në mos një pjesë të vendeve sigurisht do sillte përfshirjen edhe të organizatave paramilitare apo të ushtarake të cilat janë të mbështetura nga Irani. Në qoftë se do shohim sulmi i Iranit apo edhe sulmi i Hezbollahut i koordinuar në të njëjtën ditë, unë do e shihja si një mundësi shumë të mirë për le të themi uljen e tensionit. Pse? Mënyra se si u bë sulmi, mënyra se si u paralajmërua sulmi, mënyra se si u lajmëruan aleat, apo edhe mos aleat për sulmin, ishte një, le të themi, qëndrimi i Iranit për të dhënë një përgjigje në momentin që pati një sulm kundrejt teritori iranian. Pse teritori? Në momentin që sulmi që ndodhi kundrejt konsulatës është vlerësohet një sulm kundër një teritori zyrtar të shtetit të Iranit, atëhere, pa tjetër që do kishte, ose të paktën në qëndrimin e shtetit, do kishte një reagim nga Irani. Rjedhimisht, por mënyra se si u bë ky sulm është një mundësi e mirë, do thoshe ja unë, për të me ndërmjecimin e Shteteve të Bashkuara të Amerikës të ketë ulje të tensionit. Dhe i ka patur edhe një qëndrim të qartë me një deklarat publike të presidentit Biden, duke influencuar, do thoshe, apo për të përpjekur për të influencuar në qëndrimet e Izraelit. Një, kjo, dhe e dyta,
duhet parë edhe qëndrimet që do zhvillohen gjatë mbledhjes së G7-s, e cila është iniciuar edhe nga presidenti Biden. Për këtë arsye, ose shtyrja në kohë dhe mos mbajtja edhe e një date të caktuar apo e një periudhe të caktuar për kundërpërgjigjen e Izraelit, është, do thosha, një lajm, le të themi, pozitiv brenda kontekstit të përgjithshëm. Pse? Mos reagimi i menjëhershëm sjell edhe mundësinë e një zbutje nëpërmjet ndërmjetësimit të palëve të ndryshme. Duhet parë që e gjithë situata, Izraeli ka edhe mbështetës, por edhe kundërshtar të fortë në të gjithë rajonin. Duke gjithashtu në të njëjtën situatë ama është edhe Irani, duke patur edhe mbështetës, por edhe kundërshtar. Pra flasim për një situatë. Ishte ky shëndrimi i faktorit ndërkombëtar që një zër i thuaj se i bën tirë Izraelit të mos e përshkallëzoj situatën. E vërteta është që qoftë Shtetet e Bashkuara të Amerikës, qoftë shtetet kryesore të Bashkimit Evropian, kanë mbajtur qëndrime zyrtare në lidhje me atë se si do ishte e nesërmja e këtij sulmi, pra mos përshkallëzimi i situatës. Në këtë rast ama duhet patur parasysh që ka patur divergjenca edhe të mëparshme ndërmjet Izraelit edhe propozimeve apo qëndrimeve që ka patur Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Shtetet e Bashkuara të Amerikës edhe në lidhje me atë që është aksioni luftarak i Izraelit kundrejt rripit të Gazës, ka patur, le të themi, përplasje apo edhe qëndrime publike të kundërta me njëra tjetrën në mënyrën se si mund të zhvilloj ky konflikt apo ky aksion luftarak. Pra duhet parë edhe qëndrimi i Izraelit për arsye të pikërisht të qëndrimeve të kabinetit të luftës, i cili dominohet, siç ju thash edhe më përpara, nga persona politik ushtarak, të cilët kanë ose i kanë një shumicë për reagimin. Edhe nëse do shohim atë që është deklarata e fundit e... Po, ju si e lexoni këtë deklaratë? Deklarata e fundit ishte për një reagim të fortë, madje, kundrejt Iranit, por duke mos vendosur si, apo të paktën duke mos bërë deklaratë publike, si dhe kur, që do të thotë që në këndvështrimin tim do ishte një mundësi shumë e mirë për të shfrytëzuar këto orë, qoftë edhe ditë në vazhdimësi për të bërë një, le të themi, një presion të vazhdueshëm kundrejt Izraelit për më së patur një reagim. Një reagim i cili shihet në disa stade, ose të paktën janë hedhur në tryez disa lloj skenarësh se cili mund të jetë. Që një nga skenarët është një kundërpërgjigje, le të themi, reciproke, pothuajse kundrejt sistemeve kundër ajrore të Iranit, deri në atë që është edhe goditja e bazave të zhvillimit bërthamor të Iranit, që është një nga çështjet që ka qenë vazhdimisht një përplasje kundrejt Izraelit dhe Iranit për kohë dhe për vite. Kështu që duhen patur edhe skenarët, duhen paraqitur ose duhen bërë dhe publik dhe skenarët mbi të cilët është diskutuar. Uroj që mos të ketë një kundërpërgjigje në, do thoshja, me teks dhe duke goditur në thellësi të territorit të Iranit, pasi kemi një përfshirje fatkeqësisht të shumë aktorve dhe faktorve të gjithë rajonit. Ndërkohë, si po e ndikojnë kryeministrin Izraelit këto zhvillime, profesor? Duhet kujtoj edhe protestat e para pak ditëve për shkak të një tensioni dhe lufte të gjatë në rripin e Gazës? Sigurisht Netanyahu ndodhet në një pozicion shumë delikat, shumë të rrezikshëm, njëkohësisht. Ju e dini që edhe për para konfliktit, Netanyahu ishte në mes të një zalamahie për shkak të reformës që morën në sistemin e drejtësisë dhe protestat atje nuk ishin të ndalur. Pastaj padyshim ndodhi agresioni i Hamasit ndaj Izraelit dhe ajo që pastaj kaloi në planin dytësor. Pra duket që, më themi, qeveria Netanyahu po përballet sfidë mbas sfide, tashmë ndodhet në një pozicion akoma më delikat për arsye sepse ka frontin e saj me Hamasin, ku ai ka deklaruar që pavarësisht nga përpjeket për të mbajtur të hapur korridorët humanitare dhe për të garantuar largimin e popullsisë civile, se kjo është dhe drama e madhe, tragjedia e Hamasit. Hamasi nuk ka asnjë lloj dëmshurie për njerëzit atje. Ato ai përdor si mburoja të gjalla. Prandaj dhe kjo e vënë në vështirësi Izraelin
për ndërmarrjen e operacioneve ushtarake për të luftuar dhe asgjësuar Hamasin, që është dhe targeti i shpallur. Targeti po, Fjon, nuk e ka penguar të tërhiqet nga operacione që i kanë marrë jetën rreth 33.000 qytetarëve. Pikërisht pra, kryesisht civil, gra dhe fëmijë. Unë këtë po them që kjo është një lojë shumë e ndërlikuar për arsye sepse Hamasi përdor këta fëmijë, gra, pleq i përdor si mburoja. Dhe kjo në një farë mënyrë pastaj i garanton atij dhe mbijetesën si organizat terroriste dhe organizat politike. Prandaj siç duhet pasur ndjeshmëria që duhet patjetër që operacionet humanitare të themi shtigjet për spostimin, për largimin e popullsisë duhet të jenë funksionale, po ashtu nuk mund të lejosh që të ketë aktivitet një organizat terroriste e cila me sa duket ka dhe homologun e saj në Siri, Hezbollahun, po me sa duket dhe zgjatimet e saj Huthu në Jemen, të gjitha këto janë organizata terroriste, si që është dhe Boko Haram, të cilët çdo tërheqje, çdo hezitim, inkurajonat për veprime të mëtejshme, e di që është paguar një çmim i të mërshëm, do më thonë me mira palestinez, popullësi civile e vrarë, e deportuar, me gjendje në pragurie, por duhet kemi parasysh se duhet harojmë një diçka, që iniciusi i kësaj lufte është Hamasi, një organizatë terroriste, një sponsor direkt Iranin, apo dhe organizatat e tjera me të njëjtën stofë, si që janë Hezbollah, apo dhe terroristët e tjerë të tipit Huthu e kështu me radhë. Pra, unë shikoj një tendencë të Iranit për të shpalosur si superfuqi rajonale, madje si lider i botës arabe. Për kundrejt në një konflikt hapur me rivalin e tyre historik, që është Arabia Saudite. E ka këtë konfirmim nga shtetet e tjera islamike? A i po tenton për ta marrë këtë rol, pa dyshim është Arabia Saudite e cila, se këtu janë dhe dy ndarjet e mëdha të islamit, pra suni dhe shit. Pra këtu Irani po përpiqet gjithmonë që të shpaloset si një fuqi rajonale dhe edhe këto sponsorizime të organizatave terroriste dhe përkraje e kauzës palestineze, nuk ka thjesht si objektiv vetëm që është në palestineze, por që të shpalos pikërisht në zotrimin e këti shtetit madhë si një fuqi rajonale. Pra ndaj edhe këto zhvillime janë shumë dimensionale, është ajo që tha zotëria, që është janë disa puzzle. Pa tjetër, po aktorët e tjerë, si po përfshihen në këtë konflikt? Sillim në vëmendje deklaratën e presidentit rus Putin, po ashtu qasja dhe roli që mund të ketë Turqia? I fituari i madhë, do thoshe ja unë në këtë rast, është Rusia, Federata Ruse në veçanëri. Pse, në ratë parë, hiqet vëmendja nga ai që është konflikti i Ukrajinës. E dyta, kemi një përfshirje të perëndimit më të madhë në atë që është konflikti për të cilin diskutojmë, duke favorizuar qartësisht atë që është qëndrimi rus dhe interesat e Rusisë dhe në rajon. Mos të harojmë që Rusia ka interesa dhe ka patur interesa të vazhdushme në rajon, duke patur edhe kundërshti të vazhdushme shpeshere edhe me të hapura me Izraelin. Mos të harojmë që Federata Ruse ka baza ushtarake, ka ndërhyrë në teritorin e Sirisë, ose në mbështetësit kryesor të shtetit zyrtar në Siri dhe ka ndikim, do thoshja, edhe në të gjithë rajonin në përmjet politikave të saj. E dyta, sigurisht që ka edhe shtete me të cilat kanë interes të veçantë për rajonin për të treguar dhe ose për të promovua rolin e tyre në atë që është, le të themi, bota islamike. Turqia vazhdimisht edhe presidenti Erdogan është përpjekur vazhdimisht që të ketë një rol dhe të ketë edhe një fjalë në lidhje me rajonin, por edhe me situatën.
duke patur qëndrime që në momentin që Izraeli ka bërë ose ka ndërmarrë atë që është aksioni luftarak në Ripin e Gazës, duke sulmuar qartazi Izraelin për politikat e tij, por në rastin konkret ka patur edhe një barazlargim edhe me qëndrimet e Iranit, apo duke në mos kritikuar, mos mbështetur ato që janë qëndrimet zyrtare të Iranit. Rrjedhimisht, duhet thënë që Turqia vazhdimisht ka patur një interes të veçantë për rajonin, ka ndikimin e tij në rajon, ka edhe rolin e tij ose përpiqet të ketë rolin e tij në rajon si një lider i botës islamike. Është ajo që tha edhe profesori më parë. Kemi një ndarje të islamit në dy kryesisht botë, ose le të themi në dy qëndrime, ose si e lexojnë islamin. Ata që janë shitët nga njëra anë dhe sunitët nga anë tjetër. Dhe në mes të këtyre kemi edhe qëndrimin e Turqisë, e cila vazhdimisht është përpjekur që të ketë një rol të rëndësishëm, një rol domethënës në rajon. Dhe tradicionalisht, të paktën që me ardhjen ose me marrjen e pushtetit të presidentit Erdogan, që prej viteve 2000, ka patur një vazhdimësi të përplasjeve me Izraelin dhe madje edhe me përplasje të cilat nuk kanë tejkaluar edhe atë të retorikës, duke patur në mos të kthehemi në kujtes edhe qëndrime edhe le të themi qëndrime praktike, duke vendosur shpesher dy vendet edhe në një përplasje edhe në një tensionim të vazhdueshëm. Kështu që të gjithë ose ka disa interesa e rajonit, por nga shtetet e treta. Por ajo që tregon dhe duhet të vendosë atë që është dominanca e saj ndërkombëtare dhe dominanca e saj ndërkombëtare në rajon është pikërisht Shtetet e Bashkuara të Amerikës për të treguar që rajoni kontrollohet deri diku nga ose në pjesën më të madhe të saj nga politikat amerikane. Sa do të ndikohen qëndrimet në vijim të Shtetet e Bashkuara të Amerikës edhe nga qasja që do të ketë Rusia në një situatë të tillë? Ka pasur një deklarat Putin që nëse do të ndërhy për të mbështetur pra Izraelin për të sulmuar ushtarakisht Iranin, ne nuk do të rrim pa lëvizur. Është pra një kërcënim, le të themi, nga presidenti rus Putin. Mbetet për të parë, tashin, do të qenë spekulative, për të thonë se kush do jetë reagimi, është ajo if then, pra nëse bëhet një hap, ata ka disa deklarata, të thonë, kështu gjysmë zyrtare që ne nuk do rrim duar kryq, po deri tash qëndrimet janë kujdesshme. Ajo që unë do të shëroja ta rimar dhe njëherë në vijim të asaj që tha dhe pedagogu Qika, është që këtu bëhet fjalë për dominim të lindjes mesme. Se po ta shikoni, edhe konflikti Izrael-Hamas filloi me njëherë mbas në nënshkrimit të marrëveshjes historike të Izraelit me Arabinë Saudite. Pikërisht, është në momentin që do njihej zyrtarisht nga Arabia. Kjo ishte një arritje historike dhe ju e dini që Arabia Saudite është rivali kryesor i Iranit në rajon. Pra kjo u pa me shqetësim edhe me një revolt nga Irani dhe pa dyshim unë mendoj, jam i prurit mendoj që dhe vijimet më pas kanë të mbëjnë pikërisht me këtë zhvillim. Pra ndaj, situatë janë komplekse. Janë shumë komplekse. Ajo që mbetet për të parë është nëse do të arrijë të dominohet fara e konfliktit. Nëse ky reagimi pritshëm i Izraelit do tjetë energjik, infiltrues, edhe pastaj kjo mund të jepte shkas një reakcion i zinxhir të zhvillime të paparishikueshme, apo do të kemi si thuash një ndërhyrje të faktorit ndërkombëtar, Shtetet e Bashkuara të Amerikës në radhë parë që janë aktori kryesor edhe në politikë bërë në linjën e mesme, por edhe organizatet të tjera ndërkombëtare me peshë që janë Kombet e Bashkuara. Pra, është shumë komplekse, tashmë në kemi disa vatra, ne nuk kemi vetë një vatra. Profesor, do të shkojmë në një hapësir të shkurtër publicitare, do të kthehemi pas pak.
Mirë, jemi kthyer në studio e në këtë pjesë të fundit. Vjojnë të jenë me mua në studio ish ministri jashtëm profesor Edmond Panariti, si dhe pedagogu, studiuesi për geopolitikën Emilio Çika. Diskutuam edhe në pjesën përpara publicitetit, pikërisht mbi zhvillimet më të fundit në lindjen e mesme. Profesor, jemi drejt fundit të minutazhit në faktet e të emisionit për ditën e sotme. Çfarë parashihni? A ka rrezik për përhapje të konflikteve të reja? Ka të mundshme pikërisht në lindjen e mesme, sa jemi në këtë situatë kur Izraeli ka paralajmëruar që do të ndërhyjë për në një moment të volitshëm? Nuk ka parë lindja e mesme moment më të rrezikshëm se ky, me disa vatra të cilat paralelisht janë të ndezura dhe që mundet pastaj të ushqejnë nëpërmjet një reaksioni zinxhir për hapjen e konfliktit në mbar rajonin. Shpresojmë që kjo të mos ndodhë, të gjitha përpjekjet diplomatike po bëhen, faktorët, aktorët, ato që shihen dhe ato që nuk shihen, janë në lojë për të parandaluar pikërisht një katastrofë të tillë, e cila pastaj do të kishte rrezatim në të gjithë pellgun e Mesdheut, ndoshta edhe më gjerë, për arsye sepse në rast se konflikti merr karakter rajonal, ne do kemi përfshirjen edhe të aktorëve të mëdhej, pastaj padyshim edhe Rusia do të futet në lojë, Shtetet e Bashkuara të Amerikës po pavarësisht se kanë thënë që deri tash ne nuk do të mbështesim asnjë veprim agresioni nga ana e Izraelit ndaj Iranit. Sepse pikërisht duan që ta shtensionojnë, ta mbajnë. Se ju e dini që kemi edhe një vatër në Europë, kemi një vatër luftën në Europë. Pra, mendoni që të krijohet një rrjetëzim i këtyre konflikteve dhe luftat botërore kështu kanë filluar. Pse. Pra ju shihni një rrezik të tillë. Patjetër, sepse në rast se ne nuk nëse nuk menaxhohet siç duhet kjo situatë, jemi në prag të luftës së tretë. Pra kemi disa vatra, kemi tre vatra në linjën e mesme, kemi luftë në Europë, kemi Tajvanin, si dhe është edhe ajo pjesë e ekuilibrit geostrategjik dhe politik. Pra të gjitha këto në një farë mënyrë, nëse nuk punohet me vendosmëri për të shuar, për të amortizuar sa më shumë konflikte, ato zgjerohen dhe rrezatojnë pasaj, nuk janë të ndara. Bota është kjo që është. Është një glob i cili tashmë edhe është në kuadrin e globalizmit, është ndërlidhur, është ndërvarur. Etj. Ju e dini, ju e pasë ç'ndodhi kur një grup terroristës Huthu bllokoi kanalin e detit kuq, paralizua tregtia botërore. U mobilizua me Britaninë e Madhe, me Amerikë quan. Pra, nuk janë të lidhura gjërat, pra konfliktet nuk është se rezultojnë vetëm në nivel rajonal, fillojnë si konflikte rajonale dhe me një herë pastaj përhapen dhe marrin për masa më të mëdha. Dhe ju that në pjesën e parë që rrezikohet edhe Shqipëria, pse? Unë, shikoj, Shqipëria ka qenë rrezikuar sepse ne kemi qenë prej një sulmi kibernetik me autorësi shërbime sekrete iraniane. Ndezja tensionit dhe fakti që ne kemi strehuar dhe ka qenë një veprim që është përshëndetur nga aleatët tanë strategjik kundërshtarët e regjimit, është gjest i dur që kanë bërë disa qeveri njëra mbas tjetrës, por mbartë edhe një rrezik potencial. Normalisht ata në rastin e një zgjerimi të një konflikti, ky grup mund të kthehet në target. Pra në këtë mes, siguria e vendit pastaj mbetet të jetë një diçka parësore. Ndofta, unë shpresoj që kjo, shpresoj dhe uroj që ne mos i afrohemi fare një skenari të tillë, por në skenarët është mirë që mbrojtja e vendit punon me skenarin A, skenarin B, skenarin C, prandaj kemi edhe Këshillin e Sigurimit. Pra, unë mendoj që diskutime të tilla duhen bërë. Nuk janë asnjëherë të tepërta, për të parë se kush janë edhe kapacitetet dhe aftësit tona mbrojtëse, si do të rakordojmë me NATO-n, se jemi vendi i NATO-s në rastin e një zgjatimi të mundshëm të konfliktit në linjën e mesme. Pra e një gjëra që u dilet për para, duhet t'jesh naiv të mendosh që mua s'më gjen gjë. Absolutisht. A kjo është një thirrje për institucionet që ta vlerësojnë? Pa tjetër, unë mendoj që duhet kënë filluar të mendojnë edhe si mundet eventualisht përballet një ata që nuk e dëshiron askush një zgjatim, zgjerimi konfliktit në gjithë rajonin. Sa të rrezikuar e shihni Shqipërinë, ju zotit Çika? Duhet parë patjetër ose nuk duhet të analizojmë atë kuptimin e parë që do ketë një luftë ndërmjet Iranit dhe Shqipërisë. Luftë është edhe një sulm kibernetik. Sulmi kibernetik cënon sigurinë e shtetit, ashtu siç edhe ndodhi.
madje sot në zhvillimet e mëdha në ndër rajonale, ndër kombëtare, një nga luftrat më të mëdha që ndodhin është pikërisht lufta teknologjike. Dhe Shqipëria duhet të ketë, ashtu siç është pjesë e NATO-s, duhet të rrisë dhe kapacitetet e saj të mbrojtjes kryesisht në këtë aspekt. Fakti që pati një sulm, fakti që pati një goditje e cila mori të dhëna të rëndësishme të shtetit shqiptar, tregoj që shteti nuk ishte i përgatitur në këtë aspekt. Mund të ndodhi e njëjta gjë. Edhe pse kapacitetet janë rritur, edhe pse janë bërë investimet të caktuara, ka padë një mbështetje nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës edhe NATO. Në këtë kontekst, unë shoh që mund të ketë një rrezik edhe për Shqipërinë, duke patur parasysh historikun me marrëdhëniet me Iranin, mos ose shkëputjen e marrëdhënieve diplomatike ndërmjet vendeve. Ana tjetër duhet thënë që çdo përshkallëzim në atë që është përplasja ndërmjet ose përplasja momentale ndërmjet Iranit edhe Izraelit mund të sjellë edhe një konflikt rajonal në rajonin në të cilin ndodh, i cili mund të shtrihet edhe më gjerë. Historia na ka treguar që janë pikërisht ato konfliktet rajonale të cilat marrin dhe zgjerime të mëtejshme. Nuk do të tentoja dhe nuk do doja të thoja për një përfshirje apo një luftë të tretë globale, por edhe një luftë apo një përplasje me, le të themi, në një rajon më të gjerë se ai që flasim për lindjen e mesme, do kishte impakt jashtëzakonisht shumë të rëndësishëm edhe për pjesën tonë apo edhe për një pjesë të Evropës e cila do ishte e detyruar që të bëj palë në këtë konflikt. Profesor, për ta përmbyllur bisedën, a mendoni se ky moment do të kthej vëmendjen edhe tek çështja e Gazës, raporti mes Izraelit dhe Palestinës për një zgjidhje të përhershme? Jo, kjo është një, ju dini që qëndrimi zyrtar edhe Shqipërisë është për një shtet palestinez. Pra ne jemi sinkron edhe me qëndrimin zyrtar të partnerit ton kryesor strategjik Shtetet Bashkuara të Amerikës, që zgjidhja themi e qëndrueshme e marrëdhënieve Izrael-Palestinë janë dy shtete. Gjë që nuk po duket në horizont, sepse kjo është lidhur me faktin se si do të finalizohen pikërisht këto vatra, nëse do të kemi shuarit të këtyre vatrave për të rimarë dhe njerë dialogun, tryezat, të sidet pak e shumë, pastaj do të definojnë edhe mënyrën se si do shkohet drekse zgjidhje. Nuk shihet në horizont një diçka e tillë. Kështu që fillimisht mbetet prioritare tashmë që vatrat shtypen, tensionet të ulen. Mos kemi luftë, mos kemi vrasje, mos kemi sulme. Dhe pastaj mbasi të qetësohen gjakrat, të ftohen mendjet, krijohet rruga për dialog dhe për një zgjidhje civile tani. Është qartë, dhe dua të them një diçka se do t'i referohem atë që thash pak kur bëm një pauzë publicitare. Ka bërë përshtypje, është një historian dhe pedagog në Universitetin e Jeruzalemit, Yuval Harari, një nga personat tashmë më të njohur, edhe për shkak të botimeve të tij, i cili thotë që shtetet, kombet, duhet shkëputen nga narrativat e tyre historike, të cilët i mbajnë peng ndaj qëndrimeve të tyre të ngurtësuara. Domethënë, a i tha që në linjën e mesme ka boll tokë për sistemuar dhe palestinezët, për sistemuar dhe izraelitët dhe grupet e tjera etnike. Dhe ushqimi në mënyrë permanente i zjarrit të përplasjeve të konfliktit nuk le hapësirë që mendjet pasaj racionale të mbizotrojnë dhe thonë ndal se ka një zgjidhje tjetër. Mos mbetemi peng vetëm i historira, i legjendave, sepse njerëzit duan të jetojnë. Ne urojmë që ky mesazh të vlerësohet sa më shpejt nga liderët e këtyre shteteve. Shumë kënaqësi t'u kisha në Breaking. Faleminderit. Të nderuar televizionistë, ne kemi mbritur në fund të emisionit për ditën e sotme. Sigurisht ju ftoj të vijoni të qëndroni në shoqërinë e Top News. Pas pak do të keni Milaim Zekën me Zona Zero. Bashkë jemi nesër në orën 17. Kalofshi bukur.